ECSTATIC.com. Players are changing. Countries are changing. The game has changed. Finds it to perfection and simple. It's Olaf who's on top of the box. He's got three and he's looking for a fourth. That is incredible. And Brain, he starts away. The best tournament, the best bookmaker are the same. It is time for our CS2 fantasy draft. I've got Senna from the Guild Eagles. My brother, how you doing? Good, you? I'm doing very good. Thank you very much for asking. You ready to build your fantasy team right now? Okay, Yeah? Ready to spin the wheel? let's go. Okay, let's do it. We're going to spin the wheel. We're going to watch this go around, and we're going to watch and see which team you will get first and how it will work. And you're starting with Vitality. Who do you want from Vitality, bro? I can take Zaivu. Oh, yes, yes, I can take I this. start Zaivu. Easy, we Yeah. start Zaiwu. We That take is a over. very good starting point. Next, who are we going to get? Already you have an Orpa, best player in the world. Yeah. Well, maybe Donkey's best player, which is it's an argument to have. And then you're going to get, Ents. I can take Glaive for in-game leader. So you got best player, Orpa, and now an IGL. Yeah. You are very good with your first two picks. Happy with that? Yep. Let's see who's coming next. We'll wait and see what it's gonna be. You like the Monty guys? Yeah. Okay, Yeah, who good you want? friends. Yeah. Dem QQ. Demke, yeah? Okay. Why Demke? What role is he gonna play? It's anchor. Anchor, And I like how we play. Nice. All right. Let's get him done. So that's 3 team members already. 2 more to find. We'll see. Oh. Oof. There's so many good players. Yeah. I can take Robs. Rops, yeah? Why Rops? We need one like him on the team. Yeah? Yeah. The He Ro- shoot good. And he's so smart when it comes to CS2. He'll tell you all the little tips and things you can do. Yep. Okay. One final member to find in your team. What we need now. You tell me. You built the team, bro. Wow. You got Astralis. You got a lot of good options. Mm-hmm. So you have an anchor. You've got your lurker and Rops. Yep. You've got your in-game leader. You've got your Orpa. So what, you need another anchor? Ooh. Jabby. Yabby. Oh, Yabby Dabby Doo. is Jabby, now- Jabby. Yeah? Jabby. Okay. Now my question. Yeah. If this team played in the RMR tomorrow, no practice, you just put these players together, would they qualify to the major? For sure. For sure. Look at that super confidence. And you'll be the GM of this team going far. Yeah. But Guild would beat them, right? Yeah. Yeah, you still beat them. That's the main thing. But that's Senna's fantasy team, all done and dusted.
Welcome back, everybody, to the PGL CS2 Major EU RMR B. We go from the established Danish organization of Astralis to the up-and-coming Danish organization of ECSTATIC, and they will be squaring off against the Guild Eagles. The winner secures their spot in Copenhagen for the first Counter-Strike 2 Major. The loser goes down to the LCQ, Last Chance Qualifier. My name is Parla, I'm still your desk host, and I'm joined on the desk now by Blair. Pimp off for some rest and relaxation. Then on the very end, we still got the Romaniac. I want to say it as many times as I can before we close out today. Do you have a minimum amount you need to hit throughout the event? A quota. No, Do you have a quota? we can talk after we get off the desk. Blair, how you doing, mate? Did you catch that first game? Oh yeah, dude. Listen, I genuinely felt a little emotional watching an interview from Glaive, right? Just watching how much it means to him, and then of course we have this narration of how much making it to the major is going to mean for every single team playing here, and I think that just encapsulates how much this means. Absolutely. Maniac, I don't think we have too much time, so let's jump straight in to breaking down ECSTATIC versus Guild Eagles. Let's talk the RMR results for both of them so far, their trajectories and where they're at now, starting with you. If I do a quick summary for ECSTATIC, it would be an almost celebration. The Apex, you know, the last two maps we've dialed, and we talked about some of the clutches here. And for Guild Eagles, it's about tenacity, surviving, tough position. We have here the results from ECSTATIC as well. But I do want to harp on the mental resilience of Guild Eagles, because by the book, if you're a Counter-Strike purist, there are many different ways you can criticize this team. They're not playing the perfect Counter-Strike. They don't have the biggest conversion of clutches. They don't have the best pulse plans or whatever. Definitely not Gamer Legion, by the way. But they know how to dig deep and find rounds that are impossible to win, and they fired up. And it's a little bit of the fight between the passion and the brain. Blair, this is Guild Eagles. When Guild Eagles are playing well, like Matthew says, they look fantastic, they look electric, but it's not always like that, is it? It's like whatever Maniac just said right now. I've heard this again and again and again, and every single time they play the RMR or the major, we talk about, the tenacity. Even though the chips might be down, they never seem to give up. And by the way, they're going to have to pull off a run, which we saw do in the Group A, you know, losing the opening 2 matchups and having to win 3 back-to-back to punch in the tickets. And if there is one team who I believe just have that drive, it is done it in the past. They have done it in the past. They have been 0-2, they have won, they've been on Game 5 of multiples RMR, and they've always made it through. So they're no stranger to this situation. If we are to stay on board with Guild Eagles, which players need to step up here to secure a spot in Copenhagen? I feel like Rigon encapsulates what Guild Eagles is, which is basically he's about to take some risks that don't really make sense, but holy hell, he just worked out and he just created a massive opening. And then there's going to be another round where, oh brother, please don't peek, and he's going to peek and he's going to give away the game. This is exactly what Guild Eagles is about. And if you follow Rigon and how he is playing, you get a pretty good sense of the Counter-Strike that you get from them. And I hope that we get an activated Rigon on the server today. I'm glad you mentioned Rigon right there, because I feel like in the past 3 months, 4 months, they've been grinding on online, a lot of online Counter-Strike, and he's been one of the top fraggers to this, one of the top performers. But coming into this particular RMR, he's sitting on a kind of a measly rating overall, like, you know, I think a 1.02, which expecting a little bit more from him. But the other players, one Flatro, he's just as rock. If you're looking at consistency in this team, it is that man. Blair and Maniac, we do not have much time left, but let's also give ECSTATIC their shine. Which players on ECSTATIC very quickly should be looking out for? Should we be looking out for as well? I think it's going to be Salazar and Patty, right? Patty's the IG. Salazar has been looking brilliant at times. If he can step up here, I think it's going to be a huge asset. He has that clutch factor in him, man. Like this particular guy. 1v3, yes. 1v3, 1v2 attempts. He's been really good. And again, the problem with Salazar is he can be a bit inconsistent. We saw him in day 1 and day 2 as well. But if he steps up alongside, you know, Kragan and Patty, this trio, then we can say ECSTATIC might have a real chance here. I mean, his numbers might be inconsistent, but whenever you put him in the clutch, more often than not, he will prevail. It's such a subtle asset to have. Listen, whenever we're watching a 1v2, a 1v3 and Salazar is in it, you're thinking, okay, now he's got a chance. He's like earning his stripes in these situations. Përshëndetje të gjithëve, pra sot po vazhdojmë me lojën e radhës. Ekipa jo Guild Eagles kundrejt kundërshtarëve ECSTATIC. Ekip tjetër nga Danimarka me lojtarët e ri nga ekipët daneze. Fryma apo era e re e Danimarkës, Nodios, Pati, Queenix, Kragen dhe lojtari në moshën më të re, Salazar.
Tashmë rënditja atyre 34 në World Ranking. Mosha mesatare për këta shuna 23. Lojtar shumë të ri në skenën e CSGO-s e tashmë edhe në CS2, ku kanë arrit të vazhdojnë në RMR të Rumanis, ekipa e cila arriti tim pusht organizatat si Monte dhe OG, kurse pësuan humbje nga Mouse Sports dhe ekipa tjetër Apex. Edhe njërë shikur të dëruar pro Guild Eagles ECSTATIC me pik të mopave nga ekipa jo në Ancient. ECSTATIC pik në Inferno dhe Overpass do tjetë mopa e tret apo Decider Map. Mos të arroj me cik të statistika të ekipës kundërshtare sa i përket mopave. Inferno më e daluara me përqindjen më të lartë të win rate-it. Anubis nuk e dhe po ashtu mopa Overpass. Nuk do tjetë e letë për ekipën tonë. Ju urojmë sukseset dhaja. Gjithat mirat ti për cilin djelmosha tonë një ekzekutim. Por në asajt nga ekipa jonë, ka vetëm një eliminim nga Rigon. Kemi një kill drejt kundërtarit Queenix, tashmë një push i shpejt drejt pozitës Cities. Nuk arrin të gjejnë ndo një kill tjetër, përveç Rigonit të ekipa jonë, kam betur vetëm Sener, një kundër 4, është i blokuar nga gjitha anët të Seneri, eliminohet. Nga kundërshtari jonë, për pikën e parë, kill i fundit, lojtari Nodios drejt Senerit. 1-0, tash për në udhëheqje të mopës Ancient, ekipa kundërshtare ECSTATIC. Ja në momenti, ajo loj agresive me 4 lojtar propa tek pozita e midit, ma të pusht të shpejt, 2 prej tyre vetëm se vazhduan, pra për në A-main duke eliminuar Sinopsin 2 të tjerë në pozitën e Red Room, kurse vetëm një lojtar ishte që shëndronte në atë pozicion default në A-site. Blidhët ekipa jonë me një full buy. Tash po në big contact. Eliminohet Rigon, është Seneri në trejt por Rigonin 4 kundër 4. Vazhdo Sener, kemi krahen. Seneri nuk dollë, të ndima dhe Sinopsit. Kjo situatë 2 kundër 2. Shumë mafër që të fitot me njerë edhe rëndi dytë, por jemi në të lashet ndaja këtu për këtë demisht drejt. Senerit kam betur vetëm Sinops. 1 kundër 1, Sinops apo Salazar. Sinopsi! Rikëthemi këtu me njerë me rëndin e dytë dhe pika tashpo e por në T-side nga ekipa jonë, Super Sener dhe Sinops, dyshja jonë. Ma të rash play drejt ekipës kundërshtare. Arritën në mënyrë mjaftë të mirë të hopin lojnë edhe pse ECSTATIC ishin me 3 lojtar këtu në hold për B-side. Ja nere momenti, Sener dhe Sinops. Vazhdon Carlo, deri në fund, këtë duel i poster nga ana e Sinopsit. Headshot i shpejt, drejt kundërtarit Salazar. E tash për shihet edhe kundër përgjigja e danezve. Me njerë me një full buy tjetër. Me këto 5-7 foot, të Sinopsit në cave. Nuk e counterman të ndalet. Eliminim tjetër, hopat loja në favor për ekipën tonë. Blidhemi me 4 lojtar tek pozita midit, vetëm Sinops do tjetë në solo play. Drejt pozitës së bananas, tash për të reshje propa nga ana e Sinopsit. Në reagimi në drejtim të midit nga djel mosha tonë, shojmë Jax. Afroti vetëm në pozitën e Red Room. Dy lojtarë të tjerë kemi Flatron dhe Sener në pozitën e Cave-it. Rigon prapa në mid dhe Sinops në double doors. Një crossfire mes dyshës Salazar dhe Pati. Nuk do tjetë e letë kjo. Por djem tonë, shihet Flatron do të futët në entre. E shojmë Seneri. është kundër përgjigja e lojtarit Pati. Tashmë ka një AK në duart e tij. Rigon. Një super timing edhe tek Genci. Fiton duelit tek pozita City Queenix. Është vetëm lojtar që kanë bërë gjallë nga ekipa kundërtare ECSTATIC. Loj mjaft e shpejt nga ana e tij, një eliminim prej 5-7.
tickling the bomb to try and draw him out. With him going for a re-rotation. Rrihet ai kill drejt sinopsit, tashmë Queenix. Po afrohet në pozitën e bomej në Rikon, kundër përgjigje shpejt. Presim një parashitje më të fort nga Rikoni. Losing the pistol straight in with two. Another player that we should highlight as well in terms of entries and being very good. Mapa overpass. Ishte pra dje një minus paksa I vogël pa Rikon. Ka kohë të gjatë që nuk e kemi pa Rikonin. As many people have in this situation of Jacob, he's been Në ato statistika me rating, o shpresojmë që sot pesja jonë jetë të gjithë në super form. E të vazhdojmë drejt kualifikimit të madh në turnejon e Major. Një kontakt prej tre lojtarëve nga Guild Eagles. Tashmë në post-side përsëri ekipa jonë. Utët Rikon. Është në Mac Tank tu, mjaft mi Rikon. E gjenë në 3 killin, vazhdojnë Rikon. Nuk ka kill tjetër, Flatro dhe GX. Seneri, GX aty. Tre me një masakër e gjallë që kusë të ndëruar. Rëndi pest. Tjetë kjo rënd me mundësin e blerjes të M4-ave, ndoshta edhe një AVP. Tek ekipa kundërtare ECSTATIC. A do të kemi ndë një timeout nga ona e danezve. Nuk ka timeout, jemi me njerë live pa unë për ko 5 forat të gatshëm nga ekipa kundërtare 2 lojtarë në tentim për kontrolën e midit. Në anën tjetër është Genza e cili do të futet I vetëm në pozitën e Kevin Jackson aty mjaft mirë, një damage I madh tek kundërtari pati, fluturon pati. 5 kundër 4. Ja avantazi I madh tashmë në fillim të këti randi apo aksioni. Queenix, një ofangle gone ati është sinos me kundër përgjigje. 5 kundër 3, 2 lojtarë më shumë ekipa jonë. Afrot krahen. Danezit tek pozita e do tjetë Seneri në kundër përgjigje për ta. Vazhdo Qoza, 5 kundër 2. Fitore të dueleve. Një nga një. Nga djelmosha ton, double smokes në pozitën e longo tash për radha e Flatros. Eliminot kundërtari Notios. Ka mbetur vetëm Salazar. Është pozita e ti në red room. E shojmë kundërtarin Salazar do të tentojt pak të për një kill, por është Juanita. Juanita jonë rikthehet këtu me një double kill të shpejt. Disponim mjaft I mirë. Shihet kjo në fytyrat e djemve. E mos harrojmë edhe ajo parasitje mjaft e mirë e Senerit në mapën e tretë. Dje pra në overpass. Ja mundsoj edhe fitoren e ekipës sonë dhe ai rating ku po e përcjell pikërisht Juan Flatron. Parasitje tejet e mirë nga ana e kampionit ton Flatro. Dere më tash me një rating 1.5 në këto lojtë e fundit ku shkoj me një përshëndetje spanjolle për Juanitën ton. El amor es una putada. Pero una putada da enorme porque nadie es tan maravilloso como para hacer Juan Flatro. Një plus I madh do tjetë edhe në këtë rand për ekipën ton. Shiko së ndëruar, sepse shojmë ekipën kundërshtare. Janë vetëm në Iko. Rëzik mundis për Barcelon me Flatron. Me në kap në I farë bukuroshe, mjalis me shku edhe në kurs spanjolistës me vlon ton Juanita. Blokot pozita shortit. Kemi një kontakt në long, afrot aty Rikon. Kemi Rikoni këtu, por nuk lejon Seneri, as edhe një sekund. Për ekipën kundërtare, që të kryojnë një hapësirë të vogël në pozitën e shortit, tashmë ka mbetur vetëm krahen. GX në eliminim për kundërtarin, 5-1. Dominim total në Ancient nga Guild Eagles. I lusi moderatorat, mos me ndalë qatin, mos me vazhdu me slow mode. Leni shqipët tona me u shprej
Edhe shkojmë komplet ma gjall aty qati një support i madh direkt edhe në Twitch dhe ku do që ndodheni me organizimet po ashtu edhe të X-Portal të Federatës së Kosovës të vllot ton Enkos të shqipeve tona që ndodhen anë e botës sote na duhet mbështetja e madhe edhe për djemton që tjetë loja e fundit të Aremar e të vazhdojmë drejt në kualifikimin e madh për në major. You have to play your own game and you have to have full confidence that you're able to stand toe to toe with these players. Mos harroj me cik, pa juve nuk do të ishte interesant edhe ky rrugtim i djemve ton. Ju falenderojmë nga zemra, Bad News Eagles, e po ashtu edhe qoci në komentim direkt për juve. Raundi 7, një kontakt solo nga Sinops. Drejt Salazar, hopët loja për sëri nga Sinopsi. Tjetër e 3 kill nga kapitenion. Ndale tashmë nga krahen kundër përgjigje prej pozitës së redrumve, kundërtari tjetër Queenix. Që ndalë Rigonin aty 4-3. Në një lojtar më shumë është ekipa daneze. Afrot Flatro. Drejt pozitës së redrumit e shohim Flatro aty mjaft mirë. Eliminohet krahen, por nuk lejon hapësirë fare këtu. Lojtari Queenix double kill nga ana e tij, tashmë një setup prej 2 lojtarëve. Edhe në B-side nga Pati dhe Nodios, mis shot nga Genci. Jemi janë të gjallë, vazhdon aty qek, Sheneri në Nodios më falni, 1-1, çka po ndodh? A do të kemi një super clash nga Genci? Do të ketë ja avantazh të madh, shohim pritin e tij në site apo jo, do të vazhdoj lojën për në long checks. Double AVP play nga të dyja anët. Queenix apo Jax. Genci! Super clash 6-1. Super clash nga pritësish ajo Jax. Mastermind play nga Genci, full control. Konfidencë e madhe këtu. Nga Jax, shojmë edhe njëra tripleta, Sinopsit dhe Flatros. Dhe momenti në fund për Gencin. Bukur është jo simpatiki. Jax, dragodoni madh. Vazhdojmë me njerë me raundi tjetër, nuk e kanë tërmen të ndalën, nuk e kanë tërmen të ndalën të ekipa jonë. Është pikrisht dhe përsëri GX. 5 kundër 2, çka po ndodh me ekipën kundërtare ECSTATIC. Shkojna me stilin ku o topi apo qindë topi apo jo. Riko në kran, vetëm Queenix në tentim për save. Do tjetë i vendosur në pozitën e donat. Kundërtari Queenix, apo më falni është Amen. Do tjetë Rigon, a i cili do të vazhdojnë djekje për të dhe. 7-1 ky rezultat. 7-1. Shihet edhe ai vetbesimi i madh tek djemton, sidomos me parasitin e fundit ndaj kundërshtarëve tjerë po ashtu danez. Lezenda Duprime, ekipën e tij Prizi, ku përshëndet me nipat dhe mesat drejt me tren për Kopenhag, me shku me lujt sha apo naj farë futbolli në gollat vogla. Sepse edhe në CS2 do t'jetë koha e ekipës Bad News Eagles, një super entry kill i Rigon. Eliminohet aty kundërtari Queenix, probleme këtu në offside, Salazar në Flatron. Nuk ka fare info për Senerin Salazar. Vazhdon ky presion i madh Seneri. Eliminohet Salazar, vazhdon Qaza, nuk ka kill tjetër. Kemi Sinopsi shumë afër. Sinopsi aty një trade apo jo shpoton krahen. Ishte në jump shot kundërtari krahen. Tashpo vjen edhe pika e dytë për danezët ECSTATIC. Jo play. Mjaft i mirë. Edhe i Sinopsit. But then the last map of that series was ancient.
1.44 really stepped it up. E po, nuk kishte fat deri në fund Synops. Të vazhdonte me këtë trade, por senere ndaj kundërshtarit Krahen. They're going to slow the push a little bit in terms of allowing Guild Eagles. Fillojmë raundin me një play default, tre lojtarë në afërsi të bës. Dy të tjerë në mid, ekipa jon Guild Eagles. Shojmë lojtari Pati, lojtari I Kevit, loj agresive nga në ati, kundër përgjigje mjaft e mirë nga Juan Flatro, vazhdon Flatro, eliminot Pati, nuk ka info tjetër Flatro, tash më rikthehet aty Sener. 5 kundër 2. Një backup mjaft I mirë dhe I sakt nga Seneri për Flatron. Ka petur vetëm me një lojtar të Queenix, 8-2. Gudzoni më mushti, Guild Eagles, vetëm edhe 2 raunde. Një lojt tepër e shpejt nga ekipa jon në pjesën e parë në Mbapo Nation. Ky pro stili veçant I kësaj pelçe që bëri bujt të madhe në të gjithë botën dhe po arrin majat e larta të skenës së Counter-Strike Guild Eagles. Tjetër koll tashmë nga Synopsi, e shohim si kur bashkët babës. Privatizim I gjallë për pozitën e midit tonë nga kapiteni o Synops. Double pick në drejtim tek Rigon këto ekipa kundërshtare kërkohet Rigon. Rigon është I rrethekuar aty, shpoton pa një thik. Rigon pati në eliminim për ta, kundër përgjigje Synops. Kërkon një tjetër kill Sinqa, nuk ka info. Nuk kam fare info për lojtarin tjetër që ndodhet në pozitën e Heaven. Dhe shot një smoke nga Synops. Shojmë këtë mega play të Synopsit, por nuk ka kill. Betemi tek Flatro, eliminot Queenix, 3 kundër 3, hopët të nga Juan Flatro. Shot një smoke në pozitën e Cities. Kemi një Molotov në duart e ti, lëvizje shpejt, Tiki-taka. Flatro Gjakizuki në pritje për Krahen, vazhdoj me Flatron. Resje prapa, nuk ka kill nga Senere, Senere këto eliminohet, pashtu dhe Qaza kam betur vetëm Gjex. Një kundër 3, do të kemi një clash tjetër nga Getzi. Ka pozitin e ti në big box, mis shoti I par nga Gjex. Nuk ka mundësi tjetër, eliminohet Getzi, nice try. Pika 3 nga ECSTATIC. Do të vazhdoj me roundin e fundit për pjesën e parë. Në këtë hype, Kastamir, nga disponim, pa me dhe më eret ekipën tonë, në atë moment, vazhdoj edhe Devil Walk, dhe shoj ato kolla për lojt të shpejta. Drejtim të gjitha pozitave në mapën Ancient. Tashmë një ndryshim I vogël te kundërshtarët e ECSTATIC, e shohim, janë me 2 lojtarë në pozitën e Donat dhe 3 të tjerë në B-side. Asnjë lojtar në A-side në këto momente. Vazhdoj me Flatro. Flatro hopat loja përsëri. Juan Flatro I pandalshëm. Ka edhe një lojtar prapa ati, nuk ka info fare Flatro. Është Krahen, kërkon kokën e Flatros. Mis shohet nga Oneti super Flatro dhe Synops. 5 kundër 2, çka po ndodh të masakër e gjallë. One step forward, multiple steps backwards. Duele të shpejta nga ekipa jon. Në çdo duel të sakt Salazar au lëtha mujt. Po rrihet. S'ka po bot këtu në ishën. Nodios, ka vetëm një kill në Rigon. Është përsëri Juan Flatro. Kuptohet vendodha kundërshtarit. 3 kundër 1. Jemi në avantazh. Për 2 lojtarëve më shumë, Gjex aty në Nodios, përfundon pjesa e parë. Do vazhdojmë me njëre me pjesën e dytë pa humbur kohë në City Side, do t'jetë ekipa jon me Devil Walk, I cili edhe me full, nuk besoj që edhe lojtarët kanë me ngu, se cilin top form, plus W, playstyle, shkojmë ma shpejt dalim në Inferno, se nuk ka kohë për strategjia me kompliku edhe lojen. And just how quick Guild have been. I mean, that was a pretty rapid half, all things considered. Yeah, it was fast-paced every single round. I can't think of many times where time was even an issue for the T-half. They were so quick with it. Synopsi got 4 opening picks of his own, so more than the entirety of ECSTATIC.
Chef's kiss. Stili I flatrës në push. Me gishtat e ti magjik, Juanita. Shkoj me një setup prej 4 lojtarëve. Tashmë ky call mjaft I mirë nga ekipa jon. Kontakti I parë prej Rigon, vazhdon Rigon, nuk ka killende. Eliminot Queenix, pati në Rigon, flatron në trade për Rigon. 4-3 ekipa jon, ende është gjallë flatron, dalin nga Nodios. Qeks aty, super one tap. Eliminot Nodios për tej smoku, 3-2. Në avantazh përsëri ekipa jon, një lojtar më shumë. Shojmë pati të resje prapa e kundërshtarit tek pozita e Kevit pati Salazar. Very difficult angles to thwart, especially considering there's no HEs or Molotovs. Anything really for Guild. Kundërshtari Salazar në pozitën e pëmejn. Rrezik I madh, nuk e ka ndërmen televizin fare këtu ECSTATIC. Synopsi aty vjen me info, por një kundërshtar Gjex është eliminuar Salazar. Ka betur në full defuse aty Senar super round. Super retake. Nga ekipa jon, vetëm edhe 3 raunde shikos të ndruar. Vetëm edhe 3 raunde. Na duhen këtu për Mopa Nation timeout. Promoj, frym flood, hupët komplet busulla. Tek gjenerata e re danezve. Qoza, stili shezlon. Bima, Najfar, Mohiti, Gjoltu. Najfar të Perinioni, se jëm shtrim plazh. Shumë shpejt pushimet verore për në Barcelonës e Najfar Madridi. Qoza jon El Chapo. Parasitje mjaft e mirë, impact 90, më falni, përqind nga super senerion. Tenka e qolle ekipës, sidomos në mapën e fundit të overpass. Rumulloki jon, simpatiki, sheshiri I ekipës. Kjazim Baba. Jo full buy, do t'jetë ky round për kundërshtarët ECSTATIC. Jo njerë, përshëndetje u rikthejva cash pak në zonë. Jam bashkë me Redonin Discord sa henëm. A I të njërë dënë? Po. Juanitës një ned aty. Hajde më refitore, hajde më I sholla. Nuk ka fare info për kundërshtarin Pati, cili shfrytëzoi mjaft mira timing. U thyu djem, u thyu vëlloj. Përshëndetje vllazni. Po drop në pozitën e Underheaven. Ta heki që të tjenë mesazh. Shpresojmë që nuk ka info kundërshtari Pati për atë lëvizje të Gencit. Synop dhe Rigon, double push. Pozita e Omen, Queenix. Inferno I shmo pa dy, pa cash, pa përnejva cash edhe, në? Synopsi, një dink të koka e kundërshtari. Inferno mo pa dy që kom Eliminot Queenix, Pati në Synopsin, kam betur vetëm Rigon. 4-3, përsërime, një lojtar më shumë është ekipa jon. Vazhdo Rigon në tjetër, Gjex në ndim për Rigonin. 1-1, ky duel që fitohet përsëri nga Rigon. Është vetëm Futja një like, futja një subscribe chatin 113 vejt jemi. Ciao, bella ciao, 1-10 metre. Ku I qajten. 1-10 metre, Guild Eagles. Shumë ofër për pikën e barazimit apo pikën e 2-10. Qysh je brud, mirë agan, qysh ka më në ju a qati. Bëjni like jema, bëjni like. Shkojmë për 50 likes. Vetëm edhe një pikë, e do fundit. t'jemi në barazim që kusë të ndruar. E kjo është një mundësi, tash po tjetër. Por ekipën tonë, shjet edhe ekonomia e dobët. Tek ekipa kundërshtare vazhdon krahën, dalet aty nga Gjex dhe Synops. Sa me nënë Redan, apo shkojmë atë tutja ju? Qa me nënë ti? Pa tjetër. Juanita I vetëm në është edhe haj për rrit me këtë loj. Afrot edhe kundërshtari Pati. Kërkon të futet drejt Gencit. problem Duhet jeti shumë format shumë këtu Gjex. Headshot I shpejt. Rakim edhe në anën e asajtit. Synops dhe Rigon. GG vredje. A jena për lajfor termini 5+1. Përshëndetje nga Shqipnia, let's go Eagles. Po na vyn edhe ecëm. Let's fucking go Eagles, përshëndetje edhe për Shqipërinë. Për Shqipërinë etnikën përgjithësi. Në futboll, kjo nuk është normale. Po din me bo ekipa jon. Gëzimi madh aty edhe tek Rigon. Qere Rigoni, qere shpullin. Jo full buy. O zoti madh, ku po shprajmë Marakaini. Mujt I kanë me thëj kishka. Damage.
Hajde veç e këqyrëm në Drejt dënë që. pozitës së bananas nga Keci. Nuk pivin mo asova po as kur qo. Fëllatro me kundër përgjigje. Tenka jo se nere. Nuk ko killende. Fëllatro aty. Bloko të ekipa kundërshtari. Let's fucking go, GG. Hajde GG në Shef, qatë. masit kompjuter. Sojën bët 30 cent. Shkoj me mapën e dytë shumë shpejt na Inferno. Auran, Ademi, përshëndetje brut. I njëjti sistem ta për cilë ekipën ton. Pa. E pa besush me kjo. Shien edhe fytyrat e danezve pra si mu shu jerëm këtu live në turnamentin e pizjellit. Na vjen shumë keq, po është koha e yjeve të botës. Bad News Eagles apo Guild Eagles. E rikthehemi djema, rikthehemi pas pak me lojën në mapën e radhës që është Inferno, cila ka të sajtër me predon se s'ka shktone, veç që kom lëshu streamin edhe. Overpass. GG, s'është keq. Pas një pauzë shkurt, do të vazhdojmë me njëre me pjesën e dytë. E unë si gjëtës, deshta me I përshëndet edhe njëre legendat tona Kosovës, lojtartë, edhe njerë që nuk muj me arruas edhe një dit që kam bu shumë për skenën e kontejnët që në fillimet e Counter-Strike Epic Pass. A disha kështë thonë GL. Shkoj me Ilir Psycho, Dreja, GL I navi djema, kështë thonë. Hajrullah Makulli, Nehat Jusufi, edhe kena një fotonin I cili e kam su dhe flatrun me lujt konter kur ka sheni. Penoli veç pak gjotën se tash masi nuk jem loj. Kishtë thonë që Guild Eagles eat ECSTATIC for breakfast. Do më thonë I hap për mëngjes. Ekipën kundërshtare Guild Eagles. Bile faktikisht Bad News Eagles kishtë thonë. Qështu e ledzova, qështu e pash videon me një grup në Facebook. Edhe tash t'ju tregoj edhe juve. Mo po besoj që qka është të qëndru më dogot. Zdi për sa po këthejmi tash. Jo, 10 minuta besoj. Falënderimi veçantë tashmë edhe për sponsorin tonë, mos harroni Xcoins. Të parët në tregun e shkëmbimit të kriptovalutave e keni muajin shkurt deri në fund 1.5% të provizionit me emrin e Gjocit në të gjitha pikat edhe në Prishtinë, në Tophanë dhe Ulpian, po ashtu qytetet Gjilan, Mitrovic dhe Ferizaj. Xcoins vendi I dur për trejda për sinjale. E keni edhe në Telegraf channelin free nga Kapograf. GG agan bro. Mos harroni edhe coinat I kena tu na shku on fire të janis pi Bitcoinit, Ethereum edhe altcoinat tjerë, po ashtu dhe AI-at. Koncentroni, bëni pare, të shkojmë si vjet. Djema qato dy lojt e para, që shtojnë pas gjdo keqa është edhe një e mirë. Redonën e menaj që qato dy lojt e para që I kena hup, është besojnë pak edhe në favorin tonë. Por arsye që mi pas fitu qato dy lojt e para si ekipa ENC, na kish rata një loja tret, ose me Astralisat, ose me dhe Heroika, ose me najfar, që si ekipe që ja top 10 që, ose muj me thonë dhe top 5 që në bot. Na kish o me najfar ekipit fort. Nëse kishë mujtë me shku 13-0. Aty në zdi gjan, aty tani është një pikpytje e madhe. Hajde edhe të dytën që shno, hajde I shala, shpresojmë. Heroikat Gamer Legion ka kanë 6. Tani s'pas ka nëj farluje me thonë. Kishin me kry qështore dana. Me një herë shkon mirë me kry. Po valla djema më na hek. Më na hek. Më na hek to emocione se djesh fare emocione e kum përjetu. Ju garantoj që pulsin e kum pas 150 bro. 10 minuta. Dhe sa t'janis ma pa tjetër Inferno. Që kishim fitu ishëm rej me shpak.
But I feel like they were shook and they're like, all right, we're going to go for lane control, we're going to fight for mid control. But then Guild Eagles is just so unafraid, so disruptive. Që kishëm fitu ishëm rrej me të forta me hub me të dopta, GG. Po dhe paka shumë është që kjo strategji që po e thomone. Me pas fitu atër i kishmi pas lojt, faktikisht lojnë e tret e kishmi pas me një ekip shumë të fort. Ata shi për shifut jam. Bad News Eagles. Halo po I thujnë këta reporterat e PGL-it Bad News Eagles. Ama që ta mikrofona I'm calling to Dev Keta. Shumë I kanë qëto headset shumë të forta. I'm hoping that we get a reaction. We should see a reaction in a much more competitive game. Me spiritat duket. Qa me spiritat duket? Loja arshme, a? A me pas fitu e ki fjallën, lojet e parë. Me pas fitu, shto... Ashtu nuk e di, po veç. Po t'ju... Mouse qa I boni ati... Klyshit vogël. Ja futi... Shumë janë të fort mërë ata. Dunk ta? Dunk ide. Nëse kishëm fitu. Se më nova lojnë tjetër nëse fitu. 3-0 shkon pisët ishë. Kush? Ma usët. Po, janë, shkojnë që janë fort. Top 3 mdokët janë, a? A top 4? 4. Top 4. A jam vonë, do në ardeliaj. Për da jam... Pja nisin lojt ma herët nuk e di që ato ndodhë, edhe gjeda sot. Moba paro kryu e kena fitu 13 me 3. Tash moba paro konë Ancient, tash moba 2 në Inferno. Qa është ma pike e ECSTATIC. Pritëm tash ta shofi mapën e dytë. Ama në Inferno djesu ka dosh djemve heq me këta me... Pasha një zatë e arrova me ko lujti dje. Me ko lujti redhen dje? Prisi. Po me prisin, prisi I sport. Me prisin. Ju s'ju ka dosh një Inferno heq. Tash ta shofim nuk e di qa po ndodhë. Po besoj që nashti Jonathan Luden Berku Devil Walk, trajneri I ka ushtru. Na do të kejtë mopat sa ma mirë që është ma fort për neve. Follow djema në Instagram, najtë bot jetë qaj linkin të komentet, nëse do një me pas qëta informacion për me, kur ka loj ekipa, njëjtën kohë kur ta postoj edhe najtë video, ose kur ti stream. Jo veç me ekipën tonë dashur e me djemë tonë dashur, po edhe stream gaming të lujt me shokët e me, lojna ndryshëm si Kanter, GTA, e tjerë e tjerë. Moreover, built in the monitor panel, Diac 2 functions independently and doesn't require any sync with PCs, ensuring no impact on game performance. XL setting to share now has auto game mode feature. Besides download, save, share your settings, it will auto Radan se kom besu sa që vjani heq, abdo më të kalë të drejt. Qëto jetë, qëto bjerë njëtë. Ndësen isha si person dodhen. Bash, shara për një zend jema që kur nuk e menën qaja për të ndodhke. Zoti madhe. Jema një zend që kur nuk e prit një qaja për të ndodhke. Mu shpesher më ka ndodhke. Ma më parasysh në shumë raste. Që s'ka vlejnë edhe shumë rastet mi cik. Ta gjithë mi këshyrë këteo. Kanë? Kanë mi këshyrë? Nëse shkojmë për para, dolin lojt. Zbesaja dolin tash lojta? Ja, njerë... Mraumje I qesë. Jo sa është... Nashtin mraumje I qesë. Chance qualifier. A po, loja arshme, a po. Që për tash, shkojnë 2-3 shahupin, edhe këta mujnë me shku një ekip.
Muito me këshyrë shfa. Players are changing. Countries are changing. The game has changed. Finds it to perfection and simple. It's all off. Who's got on top of the box? He's got three. He's looking for a fourth. That is incredible. Braid. He's out away. The best tournament, the best bookmaker. It's time for Guess the CS team using emojis. I got Senna from Guild Eagles with me. Do you use a lot of emojis? I'm trying to think of our WhatsApp chat, not so many. A bit. A bit? Yeah. Okay, you ready to test your knowledge? Let's go. All right, let's start. The first one is really easy, Senna. What do you see? I see vitality here. Ah, yeah, that's the baguette, you know, and the the beat. Yeah. All right, next one. We got to look at it this way. Born is a baby who's been born. Këtalla, ja ka ciqit intervist. And it represents an organization, not a player. Sa e dione. Player is on this organization. Ose vetë se I kanë ndru ekipet. Pas besoj. We're talking about the greatest of all time. What organization does he play for, but used to play for? Mali. Boom, there we go. Next one. What do you see? What are you looking at emoji-wise? Jo djema, jo kjo, edhe djeva kanë. A siren. No. A mermaid? Yeah. What team represents stars? A lot of stars. Astralis. Boom! There we go. Okay, okay. This one you should definitely know. Era done. Oh yeah. Që sa s'ki lujt fejt sidur, eh? Then there's a potato. Muj. Plow potato. So what team would you say? Ka muj që s'kom lujt. Edhe unë e më tjela. Virtus Pro. Yes! Da shti hibi djeba. Next one. As. Yes! As, easy. Besoj Që tani ka bira një muj të nësja njës me lujt. Po dhe kaj, kur lut në maj luet, dokët. It's a Mars. Anë maj Mars. Anë Mars. Mars. Me 18 dokët lut, nëse s'ka bëj. It's a samurai. A ka I 20, Po janë dam, po. Po dhe po janë dam. Boom! Let's go. 17 mars deri 20 mars opening stage, Po. tani o qetra stage. Tani o tjetër stage, po. Yes! Hell yeah! Bajni subscribe djema, bajni like në të ardhmen, po besoj që ju në redoni kemi të ardhmen këto dit. Superman. Të ardhme, keni më nga po mua redonin të What lujt. is Superman? He's a super what? Kanë tërë, besoj, qëto në stream, bashkë me juve, të e thy. I njëjtë në kohë edhe na I video me GTA, na I farë face to face si fort, na I farë Valorant, I diçka What atil. team had drama around stabbing in the back? Heroic. Boom! Next we go. Fury, alright? Yeah! I saw the ball from Brazil, so. See, look, he gets the football in the sun, and yeah, that's easy. You remember that. Well done, Senna. We got there in the end. I appreciate you. Thank you. Was that hard? Qaza. From the start, yeah. But Yeah. You warmed up. You got Baba it. Yeah. Chaz. My man. Thank you very much. Thank you too. Djema, kështë I dosh mu kry me qitë mob, pa me shku edhe një mob. Më nga kop emocionet, a mo me di që përfundimisht është loja jonë. Qa kështë I dosh? Ti redën qa kështë I dosh? Ajtë një, ka kam junë të kë. The fourth major appearance for the Guild Eagles could be right around the corner, Vince. They're one map away from Copenhagen. They are, man, and they just blitzed through ECSTATIC like they weren't even there. Finally, yeah. One of the fastest maps I can remember casting in recent memory, and the question is if ECSTATIC can bounce back after that, man, because I guess you can kind of tune out to a certain degree, start to focus on the next map. It's Inferno, it plays very differently to Ancient, but can mentally they recover? It's hard, right? Because you've got to sort of snap yourself out of the here and now, the games you've just played, and also the previous games as well, right? In recent memory, rounds that might be replaying, all of that. You've got to zone it out and focus on what's right in front of you. Inferno is a best of one map at a time. You can still keep yourselves in it. Që këshyri sa I kanë statistikat që ta The grand stage. ekstra lesa qanga.
It's doable, ekipa Vince. You've just kundërshtare. got to fix the mentality, come back in Se and nuk play a kum pas ko as me masterclass as hi. well, because Guild right now are firing on all cylinders. Pak me How shillu do dhe you stop statistika them? do sene. It's a very good Se question. më And I zuni think that's shumë where we look into Inferno a little bit more. shumë It's a map, keq. obviously, Për tre kesh i Ecstatic përgatit have picked veç kur e pash në themselves. 12 Statistically, it's a që very good map keni for them. They historia. typically have a very solid CT 66% i ka fitore. But that may be a blessing in disguise because we've already discussed before that some of those heavy Ekipa hitters like kundërshtare Rigon are better on the pej T half right now. 6 lojë në që i ka lujt në Inferno, 6 lojëra të fundit që i ka lujt në Inferno, 4 i ka fitu. Ta shohim ekipën tonë. Inferno 50% e kemi na, pej 4 lojëra që i kemi lujt të fundit, 2 fitore, 2 humbje. Ja fillu. Vazhdojmë me mapën e dytë. Tashmë në Inferno. Do t'jemi në City Side ekipa jonë. Një setup prej 4 lojtarëve. Triple pick nga ekipa jonë. Eliminot Salazar, mjaft mirë ky play nga Synopsi. Një one tap drejt kokës së kundërshtarit. Është Krahen në kundërpërgjigje për ikon. 4-4. Do tentojnë të futen por në pozitën e Epsit. Triple kill nga Synopsi. Eliminime të shpejta nga Sicja dhe Flatro në fund me këtë double kill. 1-0 Guild Eagles. E po më dhe djenë ndaj kundërshtarëve Prizi, pra ishte diçka ngjashme. Një fillim shumë i mirë, por ishin vetëm 3 pikë të fituara nga ekipa jonë. Është një map me paraqitje jo dhe as të mirë, mapa Inferno ka një kohë të gjatë që djemt nuk ka pas një official game në mapën Inferno. Orë në fund, ne si gjithmonë e presim më të mirën nga djemtan e sidomos nga Synops e Sener në hold për Banana, ku tashmë po e shohim një ndryshim të vogël me Synopsit dhe Gencit. Është ai zavencim që tashmë eliminohet Jax. Dhe janë në full buy ekipa kundërshtare. Një Molotov e hedhur në pozitën e rampës. Rigon dhe Synops do t'jenë në kontrolën e second midit dhe pozitës e midit. Flatro që po afrohet dal nga dal. Në anën e tij në Pallas. Shohim Rigon dhe Sener në crossfire, në pritje drejt kundërshtarit Krahen. E në rrezik të madh ndodhet Synopsi këtu, eliminohet Sinqia. Dhe shohim double ping nga Rigon. Ndalë dysha jon ka mbetur vetëm Flatro. Ka vetëm një kill Flatro drejt kundërshtarit Pati. Tërheqje prapa e kundërshtarëve Static, do të luftoj Flatro deri në fund për një save. Ai tentim për kontroll të mapës, qysh në fillim të raundit, por jo koordinime edhe as të sakta nga ekipa jon. E pam edhe një mendim pra nga ana e tyre që nuk kishte një full buy ekipa kundërshtare. E në fakt doli e kundërta për ekipën tonë nga kundërshtarët e Static. Një Deagle, McTens dhe Galila. Kundërshtarët e Static. Shohim Flatron shumë më afër të por kundërshtarin Salazar një menjë për azot se shka. Rikthehen Static. Në raundin e dytë. Shohim manera momentin me këtë replay. Lojtari por Nodios, pastaj kundërstari tjetër Winix. Ajo pozitë e Synopsit, jo dha që mirë. Në underboiler dhe ai double pick i Rigonit me Senerin që nuk arritën ta eliminonin kundërshtarin apo lojtarin tjetër Krahen. Në mënyrë mjaft të shpejt. E realizuan një kundërpërgjigje kundërshtarët e Static. Vazhdojmë raundin e tretë. Një smoke do të shohët nga Flatro, ka vetëm një jiggle pick. Afrohen kundërshtarët. Nodios shumë afër Flatros, një damage drejt tij. Kemi vetëm një M4 në këtë round të Rigonit, e që fatkeqësisht ndodhen 4 lojtarë kundërshtar në pozitën e midit e jo në Banana. Jax tashmë për këtë full info drejt Flatros, i cili ka mbet krejtësisht i vetëm me një 5-7 Juanita. Eliminot Nodios, Flatro kërkon edhe killin e dytë, nuk ka kill tjetër. Vetëm një eliminim i Flatros, tentim do t'jetë por një retake nga ekipa jon drejt për loha site.
no kit though, so it almost feels if they're setting Pozita e libraris nga Rigon. try and choke out the T's and allowed the bomb to do half the job. Është krahen në hold për Rigonin këto. Eliminot Rigon. Fitot këtë duel prej danezit krahen. That makes it a lot more difficult for them to lock this one in now. They can escape through library, through CT side, and the ECSTATIC should be fine. Jemi vetëm në një pritje pra, por ndonjë exit kill. So saving is okay. You can back off towards Në pozitën e Pallas. one blast obviously going to do a lot of E damage. kanë vendos në hold. Prej pozitës së pitit, jenë kundërtarët e ECSTATIC, nuk ka vdekje tjera në anën e tyre. Vazhdojnë me pikën e dytë, danezët. I thought they were going to try and weaken down some of those players before the bomb blast, but they decided to just hold in position to go getting into the next one. And Guild Eagles are that kind of team. Tashmë ky tactical timeout I parë nga ekipa jon. If you think of a more conservative team, Devil when it Walk. comes to saving and calling the saves early, Besojmë që it's like, right, you got an M4, you got some do pistols. të vazhdojmë me cool, ndryshime back off, go to B, just tek chill, pozita you e know, bananas you fillimisht. have a chance to go again next round. Duhet kemi kujdes në pozitën e bës. Can we find a couple of kills, maybe? Reminds me of that Dave Chappelle meme, you know, y'all got any more of those kills? You know, as they're trying to look around just desperately. ECSTATIC, mapa e tyre më e dalluara, pra Inferno. Oh, we've Me një përqindje mjaft të lartë në win rate 80%. Për këtë map edhe në ndeshjet e tyre të fundit, direkte në pik. Oh, mate. Por ekipët tjera kundërshtare, ECSTATIC. Feast as easily into the fourth, though. You got the one HE in the hands of Synopsis. Ishte mapa Ancient, tashmë Inferno dhe mapa e tretë, apo Decider Map. So a bit of nitro. Do t'jetë overpass. 3 lojtarë të drejtuar për në banana nga ekipa kundërshtare. 2 të tjerë në second mid. Një lloj I defaultit këtu nga danezët. Tentim nga ana e Synopsit me një deagle kundër përgjigje prej granatës, e që në fund edhe lojtarët Pati dhe Krahen arritën me një timing mjaft të shpejt. Ta eliminojnë Synopsin, mos lejohet largimi I tij nga pozita e kerrit të bananas. Afrohen ta 3 lojtarë, nuk e kanë ndërmend të tërhiqen prapa. Krahen tashmë edhe në Rigon, headshot të jeti shpejt nga kundërtari Krahen. Afrohet të drejtë Senerit. Vizje e shpejt e Krahen. Kërkohet edhe Flatro, I cili po vazhdojnë me full pick. Ka vetëm një kill Flatro. Ka mbetur vetëm Ginci. Paktën ka një Desert Eagle në duart I tij. E do të kërkoj një one tap tu në drejtim të midit Gjex. If it just bleeds over from Ancient straight into the first half of Inferno, it makes it a whole lot harder to kind of snap yourself back into reality and just focus on the grand scheme of the series ahead of you. Nice try, Gjex. Dragodani I madhe, përshëndesim atë edhe Dragodani në krye me vllahun ton, kujtim Sopa. I'm glad to see that. Yeah. Gjykata e Prishtinës dhe babakujt atje, përshëndesim. Me jap zemër aty edhe Gjencit, mahallës ton të dytë. Qafa Dragodani. Tri kthehet edhe snajperisti jon në Inferno, mos lejoj ndonjë lëvizje këtu për kundërshtarët apo danezët. Do t'jetë snajperisti Salazar, ai cili do të vazhdoj me play të snajpit në anën tjetër, jo ekonomi mjaft e mirë nga ekipa jon. E shohim kemi një MP9 tek Synopsi, 4 M4-a. Sener Flatro, Rigon dhe Gjex. Ishte një timeout nga ekipa kundërshtare, mbetet të shihet a do t'jetë. Ky një round I qelluar nga Devil Walk. Ishte një mundësi për bashkë bisedim mes lojtarëve dhe trajnerit. Në këtë timeout call për ECSTATIC. Gjithçka njëjtë Senar dhe Synops. Vetëm 2 lojtarë në banana. Në long do t'jetë Ginci në vend të Flatros. E në backup për Rigon është Juan Flatro. Seneri, damage I madh në banana. Një minus në fillim të roundit nga ekipa jon, apo jo? Seneri mjaft mirë, arrin të gjej killin e parë. Kemi një flash të hedhur, pastaj prej Synopsit change weapon I menjashëm mes dyshës. Synops dhe Sener
Resja prapa dhe kundërtarit Nodios. E shojmë një damage të madh drejt tij. Shpoton në vetëm 12 HP kundërtari Nodios. Salazar was pre-scoped from the bottom of Banana. Një smoke I lëshuar mjaft mirë në këtë moment për ekipën son. For Guild, but perfect time smoke removes that element and slows them down. Shojmë Salazar do t'jetë lojtari I parë që do të kërkoj një eliminim drejt djemve 40 sekonda. Po mblidhe në Banana, kuptohet kjo nga ekipa jon, për kemi një minus tek Sinopsi. Vazhdojnë me një flank prapa, loje shpejt, GX aty, vetëm një eliminim. Vjen edhe tima e Rikon, Salazar I fomenshëm. Një eliminim, por kemi një trade tek kundërshtari nga Rikon, kam petur vetëm Flatro, eliminohet krahen, një kundër një, Flatro apo Quinix. E dy lojtarët 100% të elthit të tyre, unë pët kyra nga Juanita. Nice try. Nuk ka rritën më shpejt. Ta frojshin nga prapa aty, Rigon dhe GX. E pom, u lëshua ai spray nga Genci, por patëm vetëm një kill. Gjithçka profiloj në Banana, por ky headshot I krahen e largoj mjaft shpejt, edhe Seneri nga loja. Ai Molotov I hedhur pra në pozitën e force boxit. Dhe në fund Quinix me full info për Flatron I vëmendshëm drejt e në headshot për fitore të atij dueli. Hold by, 5 pistoleta. 3 Desert Eagle. Tashmë ndëshkohet e Rikon. Nodios I shpejt në këtë headshot drejt Rikonit. Pati tek Sinopsi, për kemi Senerin qa. Rakon me kundër përgjigje të shpejt. Double kill nga Sener. O tashmë një Deagle në duart e tij Seneri. Por I kthejmë prapa ekipa kundërtare me vetëm 2 lojtar drejt Senerit apo Bananas. E në hold për flank është kundërtari Quinix. Një AK në duart e tij, shihet në minimap. Pozita në deep apps. Afroto lojtari Nodios. Ashmë drejt sajtit, prapa ti Salazar. Shaza I përgatitur. A lëshoj këto një bomb, apo jo? Quinix arrin killin ndaj Gencit. O ka rrit ende Seneri. Vazhdoj me një lëvizje këtu. Dhe shpejt portej smokut. Është vetëm në hold Sener. Pozita në dark nga kundërshtari Nodios. Jump. Top boxes eliminot Sener nga Nodios. Quinix në hunt për Flatron. Flatron will mean a 5-1 lead though on the side of ECSTATIC, and we've discussed at length about how rough some of these CT sides have looked for Guild Eagles or the duration. Flatro me një 5-7 ender gjall, Luan Flatro. Pozita ti në arsh, kërkon të pakte një eliminim. Flatro, nuk ka kill ende. Nodios, në info për Flatron. Shpotëm Flatro për to 3 sekonda. Vjen pika e 5 tashmë nga kundërshtarët tanë ECSTATIC. You can't rely on T-halves always digging you out of ditches, especially if you go so far behind, because ECSTATIC are playing at a level of CS right now of Kragan, who isn't slowing down. Një timeout, do të vazhdoj me njerë me këtë full by GX. Do të jetë në rol të ti tashmë me atë AVP. Pozita e longut nga GX. Double mollis, triple mollis, loje shpejt, rush play pra nga kundërshtarët tanë. E shojmë Seneri, mjaft mirë, eliminon të paktën një litar të Qaza. Kundër përgjigje me një nejt, ka një double damage. Te kundërshtarët të Sener, Dima e Rikon, duhet jeti kujtesëm këtu, Rikon, double kill. 5 kundër 2. Rikthej propa në mid. Kundërshtarët tanë, Salazar. Shumë mafër në top mid, Quinix. Pozita epsit. Afro dal nga dal Quinix. And try to exploit that into much more. Now Salazar and Quinix. Një minut kohë.
Po lojtarët e ECSTATIC e shohim edhe strategjinë e tyre në fillim të raundit. Drejtë në banana ECSTATIC. Ngutet pak sa Rigon. Për të paktën kemi një info. Për kundërshtarët tonë duhet jenë të kujdesshëm. Dyshja Synops dhe Sener. Shpresojmë tjetë një call për save nga Queenix, Salazar apo jo mbetet të shihet po afron në pozitën e top me Jax, off angle. Në anën tjetër të longut, flatro në balcony, e shohim. Jax aty, mid shot, ndërshkohet nga Salazar, rrezik tashmë edhe për flatron. Lëshon double flashes në drejtim të tij. Flatro, full pick, flatro, double kill. Pika dytë nga ekipa jon. Rikthemi pak sa këtu shikos të ndëruar. Çfarë timing aty për Gencin. Lëvizja e parë nga pozita e bojlerit, nga kundërtari tjetër e pastaj Salazar në moment të shpejt. Eliminon sniperistin ton javë njërë momenti. Shpoton Qaza nga ata Molotova dhe Smoka, kurse Rigon ishte ai cili erdhi në momentin e dur për të realizuar atë double kill. Nuk ka timeout. Gjithçka do të përcillet në mënyrën më të shpejt këtu në mapën Inferno. Shohim Rigon një flash pick drejt Ipsit, ishte vetëm në lëvizje sa për info nga lojtari jonë Rigon. E në këtë drejtim tashmë kemi dyshën Queenix dhe Nodios. Ka dy lojtarë vazhdojnë ende një lojtë të flankut. Është Salazar me lojtë të rrezikshme, eliminon Senerin. Është vetëm një dink në kokën e kundërshtarit nga Sener. 1 minutë kohë. Lojë shumë e qetë. Kapesja daneze. Kjo map cila ja mundson edhe lojën në stilin e tyre. Do tjetë në pozitën e shortit Genci me EVP. E shumë afërti është Rigon, tashmë Synopsi gatshëm, të vazhdojmë një pik të shpejt, nuk ka kill, eliminohet Sinqja. Është pati në killin e dytë, Rigon! Mjaft mirë ky play nga Rigon, dëgjohet edhe lojtari tjetër Nodios. Nodios të reshje prapa për në banana do këtë shohën ekipa kundërtare. Ka mbetur vetëm Flatro. Ai rrezik që e përcjell Flatron. Është vetëm pozita e tij në top of force apo jo. Double kill Juanita, mission nga Jax është Flatro. Flatro nuk ka kill tjetër Nodios, përfundon edhe koha. Rigon nuk ka kill, por kemi pikën e tretë shikos të ndëruar. Kemi pikën e tretë për ekipën të Guild Eagles. Kush tjetër pos Storion Flatron Halimin. Atë lëvizje të shpejt në top first pozita e Senerit në pësajt. Ua Flatro i pandalshëm definitivisht. Super form se gjithmonë. Në çdo major, në çdo turnament. Ky njeri i lindur për lojën Counter Strike. Isha Kran dhe Salazar në tentim për hapja të bës përsëri Seneri. Tashmë dol në tu. Ekipa kundërshtare nga Sener. E shohim aty Seneri, triple kill. Në vend të Flatros vjen kundër përgjigja e lojtarit tjetër Sener. Super impact në këtë round. Seneri e shohim Queenix, lëvizja ti nga pozita e bolerit, tashmë afro të topit. Është i vetëm kundërshtari, Rigon. Do t'jetë në pritje tek pozita e pitit, tashmë shihet edhe koka e Rigonit. Queenix lëshon një zhurmë të Galilit aty Queenix. Eliminohet nga Genci, jiggle ping nga Jax. E shohim Nodios vetëm në pritje. Genci në avantazh, double kill i Jax. Por i kthehemi del nga dal, pika 4. Mundësi tjetër për raundin që e presim që të barazohet gjithçka, sepse tashmë kjo kuptohet ekonomia e ekipës kundërtare. Do t'jetë full në fajde.
really scrappy. Every single Jall njëre momenti Sener. Double kill. Ndihma Synopsit. Eliminohet Synops. Kundërpërgjigja e fundit për triple. once these roles are reversed, it E në fund, Eagles have në moved anën to their tjetër, most prominent pozita e Libraris, Genci i sakt, me lëvizje mjaft të mençur për killën e dy Jax. I feel like they have to post up a lot of rounds here on this T side. Është një hold by nga ECSTATIC, vetëm një AK hero tek lojtari Pati. Salazar në hold për këto flesha drejt pozitës së midit, në një timing kleshon këto support utilities nga pashlojtari tyre Salazar. Përsëri Synopsi, loja agresive, eliminohet Krahen, kuptohet besoj edhe pozita e Patit. Është Seneri, tjetër spray. Nga dyshja jon, është vetëm një spam through the smoke, për vetëm një kill, nuk ka ende një eliminim tjetër. Pati, ndale taj Molotov prej smokut, ndëshkohet Seneri, rëzik për Synopsin. Të paktën ka një AK në duart e tij. Synopsi, nuk ka kill tjetër, vetëm një eliminim nga Sinqja. 3 kundër 3. Bllokohet pozita e Citis. Vazhdojnë në mënyrë mjaft të shpejtë ekipa ndërtare. Ai rotate i Gilcit. Është në pozitën e Ruisit. Miss shot Jax. Kërkon një tjetër kill. E shohim flash drejt pozitës së default. E ka këtë USB me vete Jax. Flatro në trejt për Kencin. Half HP shpëton Flatro. 2 kundër 2. Pati në pozitën e bananas. Është off angle Pati. Nodios në pozitën e dark. Bllokohet tashmë kundërtari Pati. Rikon. Loj mjaft e qetë. E shohim Nodios, eliminohet Rikon, kuptohet vendodhja e kundërtarit nga Juan Flatro. Ka mbetur vetëm Flatro, 1 kundër 2. Flatro në ndjekje për Nodios, eliminohet ai lojtar, por kemi kundërpërgjigje nga Pati. Gabim i vogël drejt bananas. E pam që ai Molotov u ndal shumë shpejt nga ai smoke i hedhur për ekipën kundërtare. Ju duaj një tërheqje e vogël djemve Synopsit dhe Senerit. Nuk e vendosën dhe në fundat play unë të shkuan. Po me dhe Synopsin mbeti krejtësisht i vetëm, edhe pse kishte një AK në duart e tij, një avantazh paksa i vogël, që të realizonte një damage më të madh drejt kundërtarëve. Është në timeout nga pesja e ECSTATIC. Shohim këto dhe lojtarin Pati. Mosha më e madhe tek ekipa e danezve. Një lojtar me eksperiencë tier 3 team. Pati tier 2 maksimum. Edhe në këtë kualifikim të fundit, pra në lojën e re, këtu në RMR të PGL-it. Shohim edhe 2 raunde kanë mbetur shikues të nderuar për pjesën e parë nga ekipa jonë që të rikthehemi. E shohim Senerin, nuk e kanë tërmend të ndalet. Është Krahen ai cili merr me vete pashlitarin e tij. Seneri kërkon tërheqje prapa, shpëton në ca sekonda. Sener është ende gjallë. Ky terminator i ekipës son. Sener, një boost që po realizohet në drejtim të Gencit. Është edhe një call nga snajperisti që të vazhdojnë me lëvizje prapa. Nodios eliminon këtu Synopsin, tashmë ka mbetur vetëm Flatro dhe Rikon. Rikon në ndi për Flatron, 3 kundër 2. Jemi me një lojtar më shumë, që s'ka do të përfundoj në pasajt. I duhet aty Gencit po fali, tjeti gatshëm, është i pozicionuar mjaft mirë, miss shot, Jax aty, kërkon killin tjetër, nuk ka eliminim. Vetëm një tag drejt kundërtarit Salazar, Jax. Veti i propa tek pozita e Ruisit. E shohim Krahen shumë afër. Sener dhe Rikon tyshja nga propa në flank prej pozitës së bananas. Krahen vazhdon me një pikë të shpejt, eliminon edhe Rikonin Krahen. Jax ka një kill drejt Salazar. Nuk ka pikë për ekipën tonë. Nuk ka pikë për ekipën tonë. Nuk ka pikë për ekipën tonë. Krahen, lëvizja në një timing. Ma double kill. Nxorri nga loja.
Dyshën tonë se nërë dhe Rigon e pashtu e vështirësoj edhe punën e Gencit, I cili mbeti në një situatë prej 1-2. Tashma nuk kemi se qka me unë më tepër, do të shkojmë një full buy. Në vend të AVP-s do t'jetë një scout play nga Genci. E shojmë në pritje vazhdon t'jetë Gjex. Shpoton aty kundërtari Nodios, me vetëm një lojtarja në second mid ekipa kundërtare. 4 lojtarë të tjerë në drejtim të Bananas. Setup në afërsi të first boxit, Senar dhe Sinops. Ky Max 7 play nga kapiteni jon. A do të arrijë të realizojë një kill të paktën Sinopsi. Kuptohet vendodhja e tij. Kemi një kill nga Sinqia. Presim një lëvizje të shpejtë nga Gjex, eliminohet Genci, Seneri. Vazhdon, nuk ka kill. E realizon atë deri në fund për kundërshtarin pati Queenix në hold për Lark. Realizohet një vdekje drejti me vetëm një trejt të Rigonit. Ndale tashmë dhe Rigon. 4 pikë para ekipa kundërshtare, ky rezultat 8-4, do të vazhdojmë me pjesën e dytë, mundësia jonë për rikthim të kësaj mape në anën tjetër, pra në T-side. Has struggled. Additionally, against Apex, their pistol record was garbage. Yeah. They won 1 out of 6, I think, in the end. So you lose this pistol, you better believe Guild Eagles are going to be coming at you thick and fast, and they're not going to relent. No, they won't. And they're so damn good on these pistols as well. We've seen that consistently. They really do pack a punch. And that's a terrifying prospect, right? It doesn't get any easier. At least you've got a few rounds of buffer to work with. But like you say, if that pistol quickly gets away from you, everything you fought tooth and nail for, well, that can disappear in a matter of rounds. It's 4 that you've got. 4 rounds of advantage now, going into your second half. Play devil's advocate, though, you were against Apex. Jemi live, pjesa e dytë. Double flashes dhe një smoke si gjithmonë tek supporti on Senar. Është një line-up për blokim të pozitës së midit me në smoke Senar. Vetë të shihet. Ja, do të kemi një eliminim nga Sinopsi, është loja solo e tij drejt Bananas. Afrohemi tashmë me dyshën Gjex dhe Flatro në pozitën e top mid. Salazar shumë afër në boiler. Nuk ka info për Flatro këtu, shpaton këtu edhe Flatro. Fute në short, Gjex, një timing. Jo vashi mire për cilë Gencin. Duket se ka info po, jep info për pozitën e longut të kundërshtari Salazar. Tashmë vjen edhe roteti shpejt nga bashkëtari ti Nodios. Kemi arrit futemi në asajt ekipa jon, Seneri, kemi kill, Sinops. Eliminohet kundërshtari Salazar, 4-4. Vazhdon në librari këtu Rigon, për shëndetet Nodios. Kuptot vendodhja Queenix, Flastro. Sinopsi, nuk ka kill, 3-2. Një lojtar më shumë ekipa jon. Seneri në shotje super flash. Puthje dhe përqafime të flashave. Krahen afro të sajt. Krahen eliminot nga Seneri. Rigon. Pika 5. Rëndi por. I fituar mjaft mirë nga ekipa jon. Shpresojmë tjetë hopi gjigant për Guild Eagles. Drejt mopës Inferno. Shojmë edhe në momentin. Ishte Salazar. Në eliminimin e parë, pastaj I play prej Flatros dhe Rigon hopi lojen në offside. E plusi I madh ishte eliminimi I Salazar prej Sinopsit. Full Iko, ky round nga kundërshtarët Danez ECSTATIC. 5 pistoleta, e shojmë. Ekipa jon në double leads. Të hedhura në drejtim të Bananas. Është Rigon dhe Sinops që po afron tashmë drejt sajtit. Do tjetë një solo play apo jo, ka me vetë edhe së 4 të Sinops e rrezik e madh për ekipën tonë, është një stack prej 5 lojtarëve në pozitën e pës. Nuk do tjetë e letë kjo për ekipën tonë. Kuptohet vendodhe e Rigon, futet Rigon, eliminot Nodios, Rigon, mjaft mirë. Super triple kill, Rigon! Quad kill, Rigon, super ace! Vërsis das, Rigon! Scheiße mit Blumen! Oh, that's such a Rigon round, man. Das ist
Niks normal Erikon. Stili balerina 2024 hop këndej, hop këndej. Style points, guaranteeing himself the fast flick to complete the ace. Super ace aty shpëton ekipa. Vazhdojmë. Pika 6. Në double famas është pati dhe krahen. Triple e fora. It's missing a couple of sides, you could say. The fact there's no warp. Goja agresive, nuk ndalet Guild Eagles, sidomos me Sinopsin, I gatshëm. Krijoj hapësirën për djemton Sinops. No one present, but a deep smoke means that Guild Eagles had no sight as to whether CT's pushed down to get up. Shkon një smoke në pozitën e longut. Tashmë afrohemi në short. Double setup nga ekipa kundërtare, një damage që po ndodh të drejt flatrës dhe Sinopsit. Eliminot Cincia, një trade mjaft I bukur nga flatra. 4 kundër 4. Shkojmë me flatron. Nuk ka push tjetër. Tërheqje prapa. Tërheqje prapa në pozitën e midit ekipa jon apo jo, ka ndryshuar mendje, do të vazhdojmë drejte në banana. Do të vazhdojmë drejt, por në banana Guild Eagles. Një loj shumë e qetë, afrohemi, dal nga dal. Flatro, eliminot krahen. Ndolet flatro nga pati. 3 kundër 3. Është gjithçka parapart. Rikon në tentim për plant të bombës. Ky spray portej smokun nga kundërshtari pati krijon paksa probleme këtu. Për ekipën tonë mjaft mirë, bllokohet aty pozita e Citis nga Senere me një smoke, GX në hold për Ruins, është Rigon. Do të kemi një boost realizuar nga Rigon. Një tentim I shpejt. Rigon ka mbetur krejtësisht I vetëm. Tërheqje prapa e ekipës kundërtare fitohet edhe ky round shikoj të ndëruar. Është një call për save. Është një call për save apo stili I këbëth se t'lash ullëshun Shqiponjat drejt por në bë termet I gjoll aty në në tjetër të mapës nga Flatro fillimisht e pastaj edhe blokimi I pozitës me atë smok të Senerit dhe lëvizja e menqur Erikon por plant të bombës. Pika 7, vetëm një pik larg janë qunat apo nashot ton nga Kosova e madhe. Është një timeout, betet qiet se nga cila ekip është bërë call ky timeout apo regjia të pitchor. Nga PGL nuk kemi përgjigje ende. Me rëndësi ky timeout. Qetësohet paksa edhe ekipa jon. Shkojmë me një lojë më të sigurt. And if you're successful here, you're tied up. Momentum's on your side. And you know the ECSTATIC CT side is not look like a well-oiled machine by any stretch. Edhe pse është një map me konfidencë të madhe në ti site. Nëse krijohet ajo loja. This time a little bit more even than the previous map, as you'd expect with a scoreline. Një play më të qetë. Në të gjitha pozitat Guild Eagles gjithë e dim djemt janë gatshëm vetëm për lojë agresive. E kjo tashmë po realizohet në këto 3 pikë të fituara në T-side. E shohim, nuk ka as edhe një lojtar në pozitën e bananas Guild Eagles, është vetëm GX I cili ka arritë të afrohet tek pozita e top mid. E shohim dimën e flatrës që po vjen nga ana e boilerit. Një smoke I hedhur në anën e majt të midit. Ndër përgjigje me një nade, nuk ka ndonjë damage. Është vetëm Sinopsi që ndodhet në Alpha HP, pozita e tij në banana, I vetëm. E shohim Senere futet tu ekipa jo, double kill nga Çasa. Nuk ka info për Nodios kundër përgjigje Nodios. Quad kill nga kundërshtari Nodios, çfarë pozite e rrezikshme në atë moment. Pozit mjaft e rrezikshme në atë moment. I duhej Senerit lëshoj. Deri në fund e tashmë Nodios me një ace. Confirmed, Nodios going to be happy with that one. And like you say, that's massive, man. You invested so much into it, you needed it to pay off. The loan sharks would have been after you, but not now. Realizon këtë ace. Shihet edhe fytyra e tij nuk e din as vet se si ka ndodhur kjo, por ndodhi. And then they all just ran around lining up for one another, but Nodios laid down the hammer and the law, the gavel.
Realizohet kjo ace pra nga ekipa kundërshtare. 2 pikë para Static në udhëheqje ende të mapës infernal. Tjetër mundësi për full buy nga ekipa jon. Lëvizje shpejt prej 2 lojtarëve, Rigon dhe Sinops. Pozita atyre në banana, presim kundërpërgjigje nga Rigon, eliminot krahën. Është notjose, Sinopsi për Rigonin këtu në drejt të shpejt. 4 kundër 3. Vazhdon Seneri në kundërpërgjigje. E shohim Sener. Afro drejt bananas. Pati kundërpërgjigje me një smoke, Sinops. Një flash e edhur, apo më falni është një molotov, Seneri nuk po shë mirë të qaza. Ja shkun kokën komplet kapitenit ton. Change weapon i men hershëm. Do të kemi kapitenin në rol të AVP-s. I falet qazës, tenka jo në gjallë. 1 minut ko për Guild Eagles. 1 minut ko për ekipën ton Guild Eagles. Mbejtet të shihet ku do të jetë përfundimi. Shpresojmë që në pasajt, sepse është vetëm një lojtar në atë pozicion. E tashmë në banana i shohim 4 lojtar nga ekipa jon, vetëse po afrohen. Drejt kundërshtarit Pati. Tërheqje prapa lojtari tjetër Salazar. Në duart e tij ka një AVP, bllokot pozita e Cities, po ashtu edhe Ruins. Në hold për një flash është Pati. Do të vazhdoj me push për te smokut. Kundërshtari Pati, tentim për Senerin. Largohet Pati. Ka një pikë tjetër. Gjex aty ndodhet në rrezik të madh Genci. Pati kërkon Senerin. Kërkohet killi Gencit. Nuk ka ende një eliminim. Vazhdon ky presion i madh. Dalet Sinopsi. 3 kundër 3. Dy lojtarë në Ruins i vetëm në City Queenix. Flatron nuk ka kill. Një push i shpejt i Flatros që nuk ka eliminim ende. Nga ekipa jon. E shohim Gjex eliminot Pati. Genci double kill. Seneri aty, pika 8. Let's fucking go! GX! Top of the dark! Tek pozita e boksave aty, Genci. Mjaft mirë. Që ishte ai ndryshim mes snojpit dhe kaloshit. Mes dyshës pro Gjex dhe Sinops. Sepse me këtë lëvizje Genci arriti të fitoj një super round. Një round të rëndësishëm që mos lejohet krijohet edhe ai vetbesimi i tepërt nga ona e kundërshtarëve ECSTATIC. Time out nga Devil Walk. Time out. Ja dhe në momenti i Rigon. Në përgjigje Sinopsit. Ishte situata në 4 kundër 3 në fund Gjex dhe Sener. Dyshja jon, kamikazat e ekipës. Pika 8. Një pik para ECSTATIC. E shojmë. Triple setup. Në pozitën e bës nga ekipa kundërshtare Sinops. Loj full agresive këtu nga Sinqa. Nuk ka fare info për kundërshtarin Krahen Sinopsi. Kundërpërgjigje prej Nedit nga Rigon. Shpëton aty kundërshtari Krahen. Është pozita e tij drejt Rigon. Seneri aty, është ai cili po jep killin e para po tradin nga ekipa jon, eliminot Krahen. Kemi një boost të shpejt prej Rigonit të Gencin. Tashmë të përgatitur për këtë full execute, më falni, do t'jetë ekipa jon. Nuk ka kthim prapa. Vetëm një lojtar në hold është përsëri Pati. Ky është ai plusi i madh ku do ta përcjell ekipën ton Bad News Eagles. Pati tërheqje prapa 30 dora. 30 dora në stilin Qyqek, Flatro në double kill. 4 kundër 2. Rigon vazhdon lojën agresive në City. Vjen një call ndoshta prej Sinopsit, apo jo, nuk ndryshon mendje këtu Rigon. Do t'jetë deri në fund në hold për City. Vazhdon në Ruins. Salazar. Me një off angle. Është vetëm në pistolet të kundërtari Salazar. Queenix po ashtu nuk ka më rrezik. Nuk ka më rrezik për ekipën ton. Eliminot Salazar, Flatron e qot të shpejt. Queenix, pozita e tij në ramp. Queenix, shumë ofër në basajt. Rigon në surpriz të madhe. Barazot që shka, është ende heret për gëzim tu. Vetëm një barazim. Presim 4 round të shikus të ndëruar që shkojmë drejt fitores. Presim 4 rounde. We've already seen how it's manifested in that first map.
These are the moments where you need your Nuk ka big timeout. players to stand, Pa humbur kohë. to deliver, Direkt to show live me confidence, raundin to tjetër. take initiative in these AVP rounds, play nga and more kundërshtarët dhe importantly, 4 lay e fora. down the beating when it Në comes to anën the tjetër edhe fight. Gjeksi This përgatitur is mjaft where you mirë. need a hero if you're E ecstatic. shojmë, Sinops, loja e ti si gjithmonë drejt bananas. Shojmë këtë damage që po shkaktohet nga këto granata me një timing gjodha është të mirë për Sinopsin. Është dysha krahen dhe pati nuk më dalet sinqja. Një presion një madh nga kapiteni jon. Afrohet Sinops. Kemi një molotov të hedhur në pull position. Ndër përgjigje me granata drejt kundërshtarit pati. Tërheqje prapa e sinqes. Tashmë rendi është për Gencin. Atë do të kemi kill nga Gjex, lëshohet. Ai hold nga Genci. Full info për pozitën e bananas ekipa kundërshtare. They have expended all of the CT's utility. They used all of it Afrohet Flatro. so early into this round. Ku pritet edhe reagimi i tij nga pozita e bojlerit, tashmë lëshohet Flatro. Në backup për Flatro kemi dy Rigon dhe Sener. Një flash support nga Sinopsi. E shojmë Nodios në hold për Senerin, eliminohet Qaza. Vazhdon Flatro, nuk ka kill, double kill nga Nodios. Është pati në pozitën e librarisë, Rigon kërkon një kill, një nga një, ekipa jo në minus. 30 sekonda, është vetëm Genci dhe Sinops. Përfitohet koha nga krahen me atë Molotov dhe duhet të reshje prapa. Duhet të reshje prapa për një save. Tashmë dhe pika 10 do të shkoj drejt ekipës kundërshtare ECSTATIC. There was a molly and smoke dropped down on B as well from that rotative player. So they could use that in the dying embers. Not that I think it mattered at that point. I think the damage is already done in the 2v5 and with 20 seconds left. The Guild Eagles brought back to reality. I said they need a hero. They need someone to stand, deliver, play maybe above their normal level. And to be fair, Nodios has been that man in a lot of these rounds. That AC picked up. He got a very important couple of kills in the previous one on Arches. Maybe he is the man they can lean Timeout i tret. Tashmë nga Guild Eagles. And that man you screen for a couple of moments, Salazar, he has his part to play as well. Duhet të kuptohet pra, edhe loja. Kemi një play më të sakt. Sa më herët ta gjemat entry kill, për ndryshe shumë e vështirë që të filloj raundi me një lojtar minus, ku e pam edhe më herët problemin e Sinopsit, që ishte i blokuar gjatë gjithë kohës tek pozita e bananas. Do të shkojmë për një full buy, apo më falni është një half, me double save të Sinopsit dhe Gencit, për AK dhe AVP. Shojmë Sinops. Afrohet në pozitën e midit, tashmë kundër përgjigja nga kundërshtari Salazar, miss shotgun e tij. Vazhdon sinqja. Bllokohet pozita e shortit, lëshohet ky smoke mjaft mirë nga Sinopsi. Kemi një nej të hedhur në pozitën e rampës. GX afrohet dan nga dan Genci. Kërkon një entry kill të GX. Anën tjetër presion edhe nga Rigon. Është vetëm një fej nga Rigoni. Sener afrohet aty në kornerin e longut Qaza. Është Flatro shumë afër tij, C4 me vete. Një smoke e hedhur drejt pozitës së librarisë. E shojmë, bllokohet paksa Salazar, miss shot tjetër nga ana e tij, miss nade po ashtu. Emocionet ndaja për kundërshtarët. Vazhdon Sinopsi, pati off angle, për te Arch. Pozita e City, Salazar, eliminon Gencin. A kemi trade, po, e sak ky kill nga Seneri. Seneri, ndalin nga Queenix. Reagimi prej Sinopsit, kërkohet aty Nodios. Eliminot Nodios, Sinopsi, nuk ka kill tjetër, ka mbetur vetëm Rigon. E shojmë, Rigon, eliminot Queenix! Double kill nga Rigon! Një kudër një! Kërkohet ky AVP nga Rigon. E shojmë krahen në ndjekje për Rigonin. Rigon! Rigon shumë më format AVP në duart e ti. E ndon një wallbang Rigonin. Çfarë foti ky për shfullën ton? Double kill, mjafti bukur nga Rigon, ja dhe njere.
One tap në patin, por nuk mjaftoj kjo. Është krahën me frizurën e tij si një knus i gjallë. Ai cili eliminon Rikonin me një wallbang. Krahën na hëngsh aty ku s'duhet. Vazhdojmë. 11-9. E shojmë pati. Loja rrezikshme nga pati. Eliminohet tashmë edhe Sinopsi. Tentim nga ana e Rikon. Vëlloj shpi, vazhdon tjetë kundërshtari pati. Sener dhe Gjex. Shumë afër në pozitën e rampës. Krahen dhe pati. Tërheqje prapa e dyshës pas eliminimit të parë. That's why you're seeing them so aggressive towards Banana. That's where you need to find entries. You go for a late play on the A side, up through quad, no flashbangs. Good luck forcing them off. Do të afrohemi me një tentim drejt pozitës së top midit. Salazar, lojë rrezikshme nga danezi. Nodios në close range tek pozita e midit. Do të jetë Flatro në entry kill. E shohim këtë aksion. Eliminohet Sener. Tentim nga ana e Flatros, ndalet ekipa jon. Ndalet ekipa jon. Është match point apo pika e barazimit por ekipën kundërtare. Nice try, Guild Eagles. Definitivisht nuk është mapa jon Inferno, mbetet të shihet ende nuk ka përfundu asgjë. Edhe një mundësi tjetër këtu. Bad News Eagles. Në full buy, por do t'jemi vetëm në Tech 9s dhe një me këte nga Flatro. Down but never truly out are the Eagles, and they are going to decide as per usual to go out and Sener e afrot I gatshëm dhe shot në entry Sener. And they've already taken chunks of damage on Senery and GX. Pati dhe krahen mjaft mirë në menaxhim të bës dyshja daneze. Në pozitat e tyre në dark dhe në fontanën e bës. Pati dhe krahen. A do të kemi një execute por në pasajnë nga ekipa jon. E shojmë, krahen, kundër përgjigje me një smoke. Blokohet tashmë Guild Eagles. Do të tentojnë të futen përtej smoke-ut këtu. Shqipet tona, pati. Në pritje kundërshtarin, një ding në kokën e tij, eliminohet nga Flatro. Krahen në top of the first. Eliminohet Senerin dhe Sinopsin. Krahen triple kill. Nga kundërshtari Krahen, Flatro në kundër përgjigje. Gjex! Është Salazar në Flatron, 1 kundër 2 Genci. 40 sekonda kohë për Gencin. Nga përa pa ka kundërshtari Queenix, humbet mapa e dytë. Humbet mapa e dytë, 1-1 barazot gjithçka. Do të shihemi në mapën e tretë në overpass. E aty do të këndohet një këngë tjetër, shpresojmë nga ekipa jon. Faleminderit shumë për suportin e madh. Dashuri të madhe për juve, Shqipe tona. 1-1, we're going to a third. Blair and Maniac, what are your initial reactions? I think it played out pretty much how we expected. Time out, 10 minuta pauzë. Shihemi në overpass. The fire of the Eagles, welcoming them, being a bit more passive and defensive, punishing the aggression, and then once they have not only the financial advantage but the psychological advantage, then going through the motions of their own executes, which are very well polished on Inferno. And of course, a couple of rounds were on a knife's edge. I still think ECSTATIC was the much better team on Inferno. 100% a better team. For Guild Eagles, it was just their one-dimensional style, which worked out on Ancient. But this was, it feels like they've perfected the art of just throwing man advantages. The number of times they get an opening pick, or it's a trade scenario in favor of them, or a 3v3 in a post plan, and they go for these peaks which are completely unnecessary. There is no reason to go for it. And if they honestly played some of those runs a little bit more logically, some might say, I feel like this could have been even more closer. Potentially could have even gotten the win. There were a couple of rounds, in all honesty, where they had the advantage and allowed ECSTATIC back into it. Now, taking nothing away from the Danes, you know, they played great. They had a game plan. The individuals stepped up as well. Nodios especially, he's the player we pointed out as being a little quiet. He came into play. But overall, I feel like Guild Eagles, if they toned it down a notch in some of the scenarios, maybe they could have made this a 2-0. Blair, I think that is a fair assessment. Maniac, do you agree? Have we seen the double-edged sword of Guild Eagles' style of Counter-Strike? They're hamstring themselves this time. I agree for their CT side. I agree for their CT side that there were occurrences where the
I always want to call them Bad News Eagles. I have to work that in. Where the Guild Eagles were being offered advantageous trades, and then they kind of let that go by being overly aggressive. That's true. On the TD side, on T side, I don't think that's the case. I think they were just limited tactically. Yeah. You could see they had a couple of successes on the B side, and then very strangely, they diverted their attentions to the A side. So I don't really know if they fooled themselves into thinking, oh my, we have to change a little bit what we're doing here. We're getting red. But whenever they tried to play the A side, I think the executes just weren't exactly tight. I don't think the utilities were correct. I think the reason why we see so many multi-kills coming in from the CT side is because the offense isn't that great. Nodios with the rifle, Salazar with the AWP, just a little bit lackluster on the offense. Juan Flatro was absolutely killing it for the Guild Eagles, but it was almost a solo performance beyond himself and Riggin. Our standout player of the match on ECSTATIC side was Nodios. Yeah, I mean, he's a player we don't really mention when it comes to the performances. We're looking at someone like Patty, we're looking at Salazar with the AWP, but it's good to see Nodios. I think it was towards the A-bomb side. He was shutting it down time and time again. I just want to add on a little bit more to what you said for Guild Eagles. I agree with you, the lack of utility or lack of, you know, a regimen in how they want to approach the A-bomb side was a problem. But also, when it comes to this map, they've played this map many times. I know they have some reps on it. It was confusing to me where they seem to not understand some of the fundamentals of how you approach a T side, right? You want to go for the classic banana control, a little bit of bracket control, a little bit of apps control, giving you options available. Instead, from the very beginning of the round, it'd be like 4 or 5 players towards B. They fight it out, it's not working out, then all 5 members rotate towards A bomb side. And because there's no space taken towards brackets, they just get shut down. And I feel that is something I expected more, at least in that aspect. Let's take a look at some rounds where ECSTATIC took the game by the scruff of its neck, starting with round 2, where, you know, they just lost the previous round, the first pistol, and then they come back with a vengeance. Well, that would be the round previous to this one, which is round 3, of course. Round 3. But listen, the story of this beginning of the game for ECSTATIC was to not only reset Guild Eagles, and the way they did it was by welcoming the aggression, right? You see the Eagles trying to be in your face, trying to be aggressive on the CT side, second mid, down into apps. And then what do their opponents do? They just wait in T-spawn, wait back from defense middle. You'll call them in, face it, say, oh, you try hard. But no, that's exactly what you gotta do. You know how Eagles are trying to play against you. You know they're gonna take the fight to you. And if you can sustain the first 20 to 30 seconds and you force them to play the late round situations, you're going to be fine. And this was where ECSTATIC went on a 5-round win streak at the very beginning of this map, put them in a perfect position. It took a lot of momentum away from the Guild Eagles, Blair. Oh yeah, absolutely. And I feel for Guild Eagles, like I said, you know, I don't want to sound like a broken record, but that one-dimensionality when it comes to the CT side, I think ECSTATIC handled it very well. And switching over to onto the second half, I think ECSTATIC, despite losing the pistol round, once they got the guns going, they just had the right protocols. And they weren't really tested, as you said. It's a map which really favored them. Yeah, but I don't really understand, and maybe one day we get to talk to them about it, but I don't really understand why the pivot from Eagles to the B side to the A side. You think about the success they were having. Yeah. You said they were skirmishing banana. They were sending 3 or 4 peoples time and time again to get the fights. They were having relatively even trades. The round where they just executed behind it went pretty well. It went pretty well for Eagles. And then I do wonder, again, if they didn't overthink it. Oh, this is the time. This is the time we have to change. They're going to be ready for it. They're going to adapt. They're going to send more people to B side. Because whenever they went to A, this is where things started to sort of unravel. And we saw the multi-kills coming out of Nodios, for example. One more ECSTATIC round. Let's take a look at round 16. Exactly what we just referred to. It's Nodios here, and it's the very in-your-face counter-strike from Guild Eagles. You see here, sort of bowl coming in towards middle, the storm here in mid. But there, where there should be one more utility just to make sure the round force, it's Nodios with the quad kill. And listen, there's not much I'm going to say about the Guild Eagles. This is more to highlight the multi-kill factor that there was on the defense of ECSTATIC. And here, you can argue maybe the pathing isn't exactly great, but the CT's last position is amazing as well. Yeah, one more flash there, I think, would have made all the difference, Blair. Either a flash or someone jumping really wide just to get the crosshair away from the position, but since they sort of strafe together, that's what you get. And I think that's a very good symptom. I think that's a symptom of how I think Guild Eagles wants to close out rounds to speed things up. Yes, they just don't want to, like, you have control, slow it down a notch, do your protocols, and then go for it. Like, even in a 3v3 postman, for example, you see someone pushing the smoke. Dude, you don't have to do it. You have the time, you have the bomb planted, it's in your favor, which allows ECSTATIC to go in for those retakes. ECSTATIC also winning 4 clutches, mind you, which really helped matters as well. And I feel those clutches were actually manufactured by Guild Eagles just being a little too over-eager, Paula. Guys, up next, it's Overpass, sort of a handshake map between these teams. ECSTATIC do have more maps played in a slightly higher win percentage. Which way do you see this one going, guys? Ooh, this is tricky. I'm gonna get the cop-out card here, and I'm gonna tell you whoever starts on the T side is gonna be in trouble.
Okay. That is my assumption of this entire map, knowing both teams and having seen ECSTATIC on Overpass. I think Guild Eagles T-side, I think they're going to be a little bit more happier there, right? In all honesty. I'm going to go the way of Guild Eagles, primarily based on just historical context. This just in. Guild Eagles will be starting on the T side. All right, I'm going to go to Guild Eagles. I think they're going to close this one out. Okay, then I'll go ECSTATIC. CT side, that's where they close it in. All right. It's definitely an inter. What about you, Paolo? What about you? No, he asked us the considering how Guild Eagles start the T side on Ancient, I'm just going to go that perhaps they have the edge here. But I'm also worried that off the back of Inferno, they're not going to be feeding themselves. I'm sort of in the middle here. Let's deepen the analysis just a little bit. I'm not just going to say, oh, because it's T-side, Eagles will lose, right? But I do think there is a very big win condition, which is for Eagles to early on win B rounds, and in particular fast B rounds. I don't really think that in the current iteration, Eagles can do the slow map control, A take, finishes. It's just not the DNA of their Counter-Strike. Overpass is a harder map to really have that aggression. But you can play it fast. You can play it fast if you want to. Less fast options, is that fair to say? Well, as I said, I think only really B offers you that sort of punchy Counter-Strike. You just have to hit it at the right time. It's an MR12. It's not like there's going to be 6 or 7 key rounds. If they can hit a couple of either good monster rush or contact play with a little bit of activity on it, they're going to be fine. If they get shut down, I think that's it. I don't really think the tech tree is developed enough. I'll tell you what, I think he's convinced me. I think ECSTATIC might have the edge here. No. Firstly, if I'm Devil, I'm just reminding his team that, guys, it's close to 2 minutes. Close to 2 minutes per round. Use it. Use it wisely. Sometimes go for the fast plays, but then slow it down a bit. It's okay. And even if you get stalled out early on, there is still an opportunity to go for a double pump, that pivot to the other bomb side and whatnot. I'm just going to go the way of Guild Eagles because I feel the individuals on the side of ECSTATIC, it's even in this series, it's just all over the place. We have Kragan, we have Notice popping off here, which I feel is a bit of a one-off. And for me, the Opera Salazar still hasn't entered the server, and if he doesn't do so here, Overpass is done. All this context at hand, suffice to say, this third map should be a banger. It's very hard to call. The winner will be going to Copenhagen, and the loser will be going into our last chance qualifier. With that being said, everybody, a quick shout out to one of our lead sponsors. This segment was brought to you by Display, the highest quality magnet-mounted metal posters on the market. I'll give you a little demonstration here. What have we got today? That would be a great poster. This is the Guerrilla Warfare agent. One of my favorites from the Counter-Strike Source days, in fact. AK on the shoulders. Of course, still active in CS2. Lead crew. Yeah, let me... Lead crew, of course, is the other verbiage. Very sunny image. Makes me want to go outside and enjoy that vitamin D. More than 1 million licensed artwork from shows, movies, games, and more, of course, including Counter-Strike. Head on over to display.com/PGL and find your display using code PGL at checkout. It will net you 20% off on 1 to 2 displays and 33% off on 3+ displays. You can also vote for our display of the day, which is sitting in the middle of our desk. What have we got down there, That's gents? a nuke. It's nuke. Radiation house. Oh yeah, that's the classic nuke logo, there we go. the nuke pin. Some people out there, big pin collectors. Blair, I think you're one of them. You sometimes come to the events with all the pins on your jacket, I think you're mistaking me for Anders, which is quite impressive. Okay. I mean, the resemblance is uncanny. You know, could be as simple as misremembering. All right, everybody, big shout out to Display, the highest quality magnet-mounted metal posters on the market. Now that we've got that out of the way, just a reminder, third and final map between ECSTATIC and Guild Eagles coming up shortly, and it's going to be the Overpass. Level up your gaming space with metal posters from Displays. Hang your displays in seconds. Swap them whenever you like. Get official art from your favorite games on a uniquely designed metal canvas and choose from thousands of posters. Join over 3 million collectors now. Your wall upgrade is here. Shop now at display.com.
Countries are changing. The game has changed. Finds it to perfection and simple. It's Orwell who's been on top of the box. He's got three and he's looking for a fourth. That is incredible. And Rain, he starts away. The best tournament, the best bookmaker. Odyssey. The Guild Eagles are coming into this major, and once again, you guys normally have a lot of success when it comes to the majors. I've got Coach Devilwalk with me, but the first thing, you're no longer the Bad News Eagles. We've got good news for you guys, and it's joining Guild. So, obviously, other than me not being your manager, what has that changed for you guys? Like, what has improved? What has been the difference? The sound levels are lower when you're not around. Thanks, mate. No, but obviously having the backing of an organization and not worry about a lot of the background stuff is obviously helping. So it's nice to have a home, get to know them more and more as the months go by. And we're proud to represent them and hope we can get their sticker in the game as well. We've had a good run of getting sticks in the game. It's not been too hard for this team for sure. Now for you guys, it's always been looked at like very aggressive team, very momentum-based team, but you also try to add a bit more of this tactical element, right, and a bit more of the strategy behind it, a bit more thought. How do you feel you've developed that between Paris and now? I think it's kind of difficult to assess fully because we want to be an aggressive team. We want to keep that momentum and be kind of straight in people's faces. I think that's where we do our best work. I think it always, when you shift play styles and thinking of CS, it's always going to make you a little bit worse before it gets you better. Yep. But I think we can play the slow style and kind of more methodical style now compared to before. But I hope that we don't have to. How's it in CS2 though? Because I felt like CS2 is a game that would benefit some of the players you have quite massively. Yeah, I think being aggressive definitely is a good thing in CS2. It's been a little bit changed recently with one of the updates, with peaker advantage and stuff like that. But in general, I think CS has always been a game where the one that takes the initiatives or creates a plan will be the one that with the advantage no matter what. So it's always easier to create simple T-side initiatives comparably to CT, which needs to be a little bit more timing based in CS in general. Here though, in this group, you'll play a lot of very good teams as well. So do you have any concerns about that? Do you feel like you play better against these better teams? I think the better the team, the better we play. The more focused, the more we want to win. And I think the wanting is really like it's at 200% when you're playing these kinds of teams. Yeah. So I think that really benefits us. Would you say as well that a lot of teams, when they see you and they get put into a match versus you, are kind of scared of playing you guys because of the way you play? I think when they look at demos and everything, I think they don't know what the outcome is going to be. I think it's going to be very hard to predict. And I think that kind of control compared to other teams makes people nervous, Yeah. Because it is tough. I know myself when I was playing, if you're playing aggressive players, and you have a bad game, you kind of want to just push back and you give them more space. And it's like, it can be really, really tough to counter. And you start to get annoyed at your teammates or something because you don't get enough help. I think in that high pressure, especially at RMRs, it's definitely something that is good for us. And in terms of looking at the group here for the RMR, would you say this is one of the, not just tougher in terms of these two RMRs, but like just looking at major cycles and RMRs, this is a very tough group for you guys to go through? I think it's one of the toughest RMR groups ever, if I'm honest, if you just look on paper. But at the same time, there's a lot of pretty recent roster changes and stuff. But if all teams would have had an equal amount of time, I think it would have been one of the toughest RMR groups ever. Good luck, mate. Thanks. Let's see if you can do it again.
In the space of one more map, we'll see if Guild can make their 4th major, first with the organization backing the Bad News Eagles, or if the Danes of ECSTATIC will be able to make it to the crown jewel, Vince, first time major for the entire team. Exactly. In Copenhagen, on home soil, there's not many Danes taking part now. You can count them on one hand. Can we double that tally here in our third all-important map between Guild Eagles and ECSTATIC? Rikthehemi tashmë në mapën e tretë në overpass. Kjo map në përshindjet e win rate-it nga të dyja ekipet. E ngjashme ajo statistik, pra në plus të 50%. Nuk do t'jetë lehtë, mbetet të shihet. Salazar, GX eliminohet. U vazhdon Flatro, kërkohet killi tjetër. Pati një stak prej 4 lojtarëve ishte ky round nga kundërshtarët e ECSTATIC. Në anën tjetër një tentim edhe prej ekipës son. Një rush play në drejtim të B-s, ndalin në mënyrë mjaft të shpejt, 1-0 në udhëheqje të lojës kundërshtarët e ECSTATIC. Vazhdojmë me raundin e dytë. Vazhdojmë me raundin e dytë. Besoj do të jetë vetëm një eco round nga Devil Walk. Po pra, kjo vetë se po ndodh tashmë. Presim edhe në këtë round që të përfundoj sa më shpejt. Jemi të gatshëm në roundin tjetër. Vazhdojmë me lojën tonë. Kohën e fundit, këto paraqitje nga ekipa të jetë të mira në mapën overpass. Not a single round can be given away as a freebie. Presim tjetë. Përsëri gjithçka e ngjashme. Tashmë Salazar, unë bët këtë duel me Synopsit dhe Salazar, Pati në Gincin, 4 kundër 4. Afrohet ekipa jonë, është Pati, kërkon killin ndaj djemve. Ima e Krahen dhe Nodios ndalin treshën se nërë Synops dhe Flatro. A metur vetëm Rigon, një eliminim tjetër, për vetë Synopsit tashmë është edhe Rigon me këtë P250. A miracle play has landed the dink onto Queenix as well. Tonë edhe për një tjetër kill Rigon, nuk ka eliminim. 2-0 ECSTATIC në udhëheqje të mapës. Është një ekip me lojë të jetë agresive. ECSTATIC, e kemi pa, ekipa jonë ishte në 3 ndeshje. Dy të tjera, apo 3 gjithsej në CSGO, loja e kaluar, ato fitore 2-1, sa i përket mapave nga ekipa jonë, humbja e fundit ishte në mapën Asian, pikërisht nga ECSTATIC. Në stil të lojës, pra, si që cekëm, full agresiv, janë kë ekip e re e danezve. Shme do e shojmë, do Rigon, ishte kundërshtari Pati apo Nodios, ai cili arriti me pas info të shpejt. Drejt lëvizjes Rigon, i cili ndodhet shumë afër në shortu. Një ndim për Rigonin, është më Synops, bëhet throw një molotov drejt pozitës së B-s. Janë 3 lojtarë në hold në B-side, është Pati, Queenix dhe Nodios. Nuk lëvizin nga i pozicion. Në anën tjetër Krahen, loj shumë e rrezikshme në drejtim të Synopsit. Eliminohet Sinqia. Ndalet. Tashmë edhe bomba nga kundërshtari Krahen. Lëvizje e shpejt nga kundërshtari danes, 45 sekonda. Shojmë Krahen, ka ende bombën. Flatro në anën tjetër, ndalet Flatro, double pick nga dyshja Salazar dhe Pati. Diçka ka mbet në duart e Rigon. Sa do të krijoj një hapësirë të për ekipën tonë. Rigon eliminon kundërshtarin Nodios, nuk ka fare info për Queenix të Rigon. Ka mbetur vetëm GX, kjo situatë në 1-3, 20 sekonda kohë, nuk ka mundësi tjetër, vetëm të shkoj drejt por një save Genci. But the second the bomb gets spilled in connector, everything changes shape. He can no longer just sit there and wait. He has to try and make a play. Salazar në kontaktin e parë drejt Flatros, nuk arriti të paktën ta gjejë një eliminim on Flatro. U ndal shumë shpejt, ma double pick. Ekipës kundërshtare, tashmë pika e tretë ECSTATIC. Mes pause, ndoshta një problem teknik I vogël. Presim
Deri sa të rregullohet gjithçka dhe të jemi live me njerë me raundin e 4. Salazar pulling off his headset there. So early on, Problem it's all been tek ndëgjuesit. 3-0 in the lead. Njerit prej lojtarëve. And the reason I highlight Është tek Patty ekipa as jon. well, Jackie, not just for the fact, like obviously statistically he's a good player, but he feels like a very important component of this ecstatic aggression. He is one of their most aggressive players. He's the guy you're looking at on CT and T side. Overpass yields itself very much to aggressive CT sides, taking short control, taking con, pushing up mid. So if he's playing well, it offers you an extra element that they didn't have in the opening two maps. No, it definitely does. It gives them a lot more to play with and completely changes how the ebb and flow of the game can go overall. And like you touched on it, it is a bit of a technical timeout on this one. We're getting a restart of CS for one of the players, so we'll have that resolved and then get people back in. And these little extended pauses, sometimes this can slow you down a little bit, right? You're thinking about the momentum, you're beginning to build up on that CT side. You talk about the aggression, now you sort of get slipped out of that flow state where you're taking it round by round, you're looking for fights. You've got to quickly get back into the overall course of the game once it goes live again. And it's really quite different watching the faces of Guild over the course of this series. Normally a side that is so explosive, you know, so animated, and how you can see the emotions. When they're winning rounds, they keep playing faster and faster, they fight more aggressive. When they have a bit of a slow start, it's interesting to see how they deal with it, kind of just keeping their focus on themselves and zenning out a little bit. That's very true. I mean, we were both kind of caught off guard by the rig-on battle cry of the Eagle. Kind of caught us both off guard. It was so loud. The first map on Ancient, they were all smiles, all laughs. I mean, of course, you won 13-3. Why wouldn't you be? And this is where it's a very different side of it. And it's what we were also talking about with ECSTATIC, because they got loud in the start of the second map. We both loved to hear that because we were worried that they were just going to kind of be deer in the headlights kind of mentality and just get swept aside by the raw aggression from the Guild Eagles. And I think they deserve a lot of credit, man. Like, again, the lack of experience, you get beat 13-3. You're straight back into it, though, on the second map like nothing happened. And that is a skill. That is an art form in this game, to keep yourself as disciplined as possible. And that's exactly what Guild Eagles need to do right now at 3-0 down. It's still super early days, but when you consider how easy some of these rounds have been so far, especially the rifle round, that could be a cause for concern. Yeah, those little details, right? The moments where you see the bomb get caught off on a rotation, the heads-up play from the CT to push in deep and find that. Those are the things that could come back to haunt you. This is the exact round where Kraken went aggro down in the connector. Guild towards the end just didn't have anything to work with. Rigon's position towards the start, it was a really interesting one. It looked like it was going to kind of be the linchpin of the round, but bygones are bygones, and that's in the past now. We go live once again, though, off the back of the timeout. Jemi live tashmë me raundin e 4. A single AK for GX. Është një half buy, AK Hero tek Genci. Second smoke also deployed. Just to choke them out that little bit longer. Sener I vetëm në pozitën e konektorit. Vazhdojmë aksion të shpejt në short. Eliminohet Rikon, eliminohet Genci, një trade prej Flatrës. Në këtë Deagle, tashmë nuk arrin të gjejat. Deagle, apo po kërkon një nade nga trupi I Rikonit apo Gencit u Flatro. Shohim Sener është ai cili ka me vete tashmë këtë kallash të Gencit. Një minutë kohë për ekipën tonë. Është lëvizja e shit nga ana e Sinopsit I përgatitur me Tech 9, pozita e tij në Monster. Gabim I vogël. Është C4 drop. Shumë larg Sinopsit tashmë tjetër trend nga ana e Flatrës, reagim prej Sinqes. 2 kundër 2. Futet Flatro dhe Sinops. Është bord drop ajo C4. Mis shot nga Salazar, futet në sajt edhe Flatro, krahen nga propa, rrezik për Flatron. Është I vëmendshëm Juanita. Flatro. 25 sekonda, vjen edhe ndihma e Sinopsit. E shohim krahen, një nade aty hedhur në drejtim të Flatro. Nuk ka kill. Salazar me një flick shot të shpejt këtu kundërshtari. Kam detur vetëm Sinopsi eliminohet Salazar, Sinops. Një kundër një. E shohim Sinopsi. Sinopsi! Super clutch, pika por! A do t'jetë ky raundi I rikthimit? Këtu në Tisan nga ekipa jon, Carlo! Gjithçka ishte në plus për ekipën kundërstare deri në momentin kur Flatro vazhdoi me trade-in tjetër për Seneren e pastaj ajo lëvizje mençur si gjithmonë nga Sinopsi
ishte vetëm një tek 9 Carlo. Është dojtë në fund. Pika por, mundësia për OVP tek GX në hold vetëm për long. Dyshja pati dhe krahen, do t'jenë shumë më afër tek pozita e longut. Tash më kuptohet edhe ai boost prej dyshës pati dhe bashkëtari i tij Queenix. Shojmë Queenix në pikë të shpejt drejt Rigonit, mendohet se është edhe një lojtar në afërsi të Monsterit. Rigon të rishjeti prapa në ndjekje, vazhdon të jetë kundërshtari Nodios. Ka një MP9 në duart e tij, do e shohim këtë duel mes tij dhe Rigonit. Është në minus scenere këtu GX, kupton metodën e krahen, mjaft mirë ky play nga Ginci. 4-3, loj shumë me qet nga ekipa jonë. But all he'll do is find that AWP caliber lodged into his chest as a 338 dismantles him with I vendosur të vazhdoj përsëri në short Rigon. Backup edhe prej flatrës. Synops në Monster. Double setup nga ekipa kundërshtare Salazar dhe Queenix. Nga prapa shojmë edhe lëvizjen e shpejtë të kundërshtarit Pati, pozita e tij në connector. 30 sekonda, futet tash për ekipa jon, Queenix në close range. Eliminon aty Queenix, Synopsi, vazhdon Rigon, mjaft mirë. 4-2, ka mbetur vetëm Pati. Do tentoj telefon që të largohet nga pozita konektorit. Koshitet edhe Nofla këtu live, emocionet maja, na duhet mapa overpass. Na duhet mapa overpass, shikus të ndëruar në ndjekje apo në hand për kundërshtarin Pati. Normally pretty proficient at the multi-kills on CT side. Synopsi doesn't want to overstep the boundary. He's suspicious that they're saving around the back of the boxes by Club Bunny. Synops gjendet shumë më afër kundërshtarit, një super flash aty për Sinqen. Elimino Danezi. Jemi të gatshëm për pikën e tretë apo për pikën e barazimit. O tjetë kjo mundësi sepse ishte në force buy ekipa kundërshtare tashmë pas humbjes së këtij raundi. Do të jetë rruga e hapur për djemton drejt barazimit full eco, vetëm në USP dhe P250 kundërshtari krahen një stak prej 5 lojtarëve në pozitën e midit. Një nade I flatrës Molotov kombinime të utilities. Opa, lampa e kanë lënë keq. Vazhdon flatro double kill, kërkon killin e tretë. Presim nga Genci një tjetër trade. Vazhdon GX, eliminot Pati, Genci. Unë bot këtë duel mes tij dhe Salazar, Seneri. Ka me vetë edhe bombën, rrezik paksa këtu për qazën. Do të kemi një ndim për Seneri, lëshot një smoke, Salazar. Tashmë ka me vetë edhe OVP-n. Opa! Komplikohet këtu pa pikë arsye. Kjo aksion apo kjo round nga ekipa jon. Salazar ai cili ka me vete tashmë këtë AVP ndodhet në vetëm 19 HP Salazar. Do të shkoj drejt pozitës së Heaven, bashkëlojtari I tij Nodios. Do të kërkoj që të hapë lojën nga pozita e konektorit në drejtim të shortit. Eliminot Nodios, mjaft mirë Rigon, I vëmendshëm. 2-1, nuk ka nevoj për pik. Nuk ka nevoj për pik këtu. As për info, ekipa jon safe play, deri në fund, Syrops dhe Rigon. Shumë shpejt do e shojmë pikën e tretë. Po se çka ndodhi aty në mid. Ishim shumë më afër. So Salazar neutralizing Synopsi should save him this AWP. Po lëshim të ati raundi e në fund. Rikthehemi me barazim 3-3 ky rezultat. 3-3 përfundon pra dhe raundi I 6. Rikthehemi të djemve. Shojmë edhe njëra momentin kur edhe Synopsi pa dashje aty. Një friendly fire drejtë në kokën e Senerit. Full buy static, 4 fora, ajo AVP nga Salazar. Një smoke I menjërshëm në drejtim të midit.
Tre lojtarë përsëri i njëjti play nga ekipa jon. Sinops do të bashkohet me djemt, ka me vete edhe C4 Sinopsi, solo play nga Rigon. Pozita e tij në short. E shohim Sinopsin i përgatitur të lëshohet në connector. Off angle nga Rigon. 1 minutë e 20 sekonda. Është ende herët. Lojë qet nga ekipa jon. Tashmë në kontroll të longut. Guild Eagles. Shohim lëvizjen e Sinopsit në connector edhe tek Rigon këtu. Rrezik paksa apo jo, eliminot pati. Vazhdon Rigon. Do të kemi një trade shumë shpejt nga ECSTATIC. Ishte i vëmendshëm për pozitat e Battle dhe Monsterit Rigon. Që s'ka për apart apo jo, shpoton këtu krahen. Shpoton krahen. Në 100 sekundin nga Gjex. Salazar loja ti agresivi në drejtim të bananas, rrezik i madh për Senerin. E shohim Senere këtu ndalin nga Salazar, është kundër përgjigja Flatros 3-3. Kërkohet eliminimi i sniperistit Salazar. Bllokohet pozita e shortit dhe toiletit nga kundërstari. Flatro në rrezik të madh ndodhet Flatro, eliminot Juanita. 30 sekonda, një flash shumë afër. Edhe Sinopsin nga Salazar nuk ka dhe shumë ko ekipa. Sinops vazhdon lojën e tij për në connector. Queenix me cut off angle. Del edhe nga loja, Sinopsi ka mbetur vetëm Gjex. Kërkon një trade, nuk ka kill Genci. Një nade kundër përgjigje nga Queenix. 4-3, një pik para ekipa kundërtare ECSTATIC. Të pasigurt paksa në atë play drejt as ekipa jon e pam vetëm një kontakt dhe dolën nga loja 3 lojtarët tanë me një molotov të hedhur nga sniperisti, ku Flatro e mendoj se ishte në pozitën e sajtit. Kundërtari jon Salazar javë njëra momenti arrin të kaloj këtë smoke Flatro, por ishte gjithçka fatale për ekipën tonë. Queenix në fund me këtë nade kill. They're getting success, but it's not clean. And Guild Eagles know that. They can sense that they're only around the Ulpaj me njerëshëm nga Guild Eagles, lëshon me në të shpejt të ekipa jon. Rigon në trejt, 4-4, vazhdon Rigon. Përsëri kill i parë nga Rigoni. Mjaft mirë hapi lojën më herët në B. Ishte një setup prej 3 lojtarëve. Përsoli edhe problem aty Sinopsit, mos vazhdon të lojën për në short. Salazar, loja në gjeshme e kundërshtarit ton. GX do t'jetë lojtari i parë në kontakt, eliminot Genci. Isak Salazar, afrot Flatro pas Genci tashmë double pick në pozitën e longut. Rigon, tjetër eliminim nga Rigoni. 3 lojtarë në asajt, as një lojtarë në P. Sinopsi po vjen me një call për Flatron. I duhet Flatros t'ket kujtes të matu. Eliminot notje, Salazar në Sinopsin. Tashmë do të rikthehemi në asajt. Duhet edhe bomba nga Rigon. 50 sekonda, kam betur vetëm Flatron në sajt. Pret ndihmën e Rigonit. Në anën tjetër Salazar po krijon një hapësirë të vogël këtu në sterc, por një boost pati full vision nga danezi. 30 sekonda, vazhdon lojë Rigon në sajt. E shohim, pati tjetër boost, Flatro i vëmendshëm. Futet Salazar, eliminot Rigon, vetëm Flatro është gjallë. Një flash e hedhur në drejtim të tij. Change weapon i sniperistit. Flatro! Super Flatro jon! E pa besueshme kjo një super Flatro! Ja dhe njërë momenti! Super Flatro definitivisht një round. Nështë më i miri do t'jetë deri në fund to. Prishën me dëgjuse me tastatura me kompjutera. Urgent stofi teknik në dispozicion për Flatron. Mos shkojmë edhe na munis për Danimark me thuj edhe najsen tjetër se nuk bën kurqysh. Duhet angles mishti me pagu mos munal fakturat. 4-4 barazos që s'ka. Full buy, ekipa kundërtare ECSTATIC, 4 MP9, një scout lojtari Salazar. Double McTens dhe 3 AK-a.
Hapët edhe tera konektorit, një kontakt I parë prej Sinerit. 4 lojtar tashmë në bësajt nga Estetik. 4 lojtar, qysh në fillim të raundit, në rëzing ndodhet edhe Rigon. Duhet një loj shumë e qetë, vetëm pritje. Shpresojmë tjetë ky call nga Devil Walk. Primarily over on the A side of the map though in bathrooms, and at the moment he's playing on long by himself and it doesn't look like he's going to see any action. Seneri aty kërkon një kill, eliminot Sinopsi. Eliminot Sinqia, futët Seneri, 5 kundër 3. Është vetëm Flatra. Është vetëm Flatra. Ky pra është momenti ku priteja I kalla dhe nga trejneri jonë që të ndalit pak sa loja. Unë dëgjuan 2 MP9-a, një boost. Një boost që erdhe shumë afër në short. Gutet pak sa ekipa nuk është fundi, vazhdoj me njerë me raundin tjetër, do t'jemi një hold by. You win a huge clutch, you feel like you're starting to get that momentum. Reality check from ECSTATIC, and now you're the ones with a broken bye. E ka vendosur tashmë Guild Eagles që të vazhdojnë me kundër përgjigje të shpejt. Sinopsi mjaft mirë arrin tash gjej attack të kundërshtari krahen. Futët Genci, loj mjaft agresive nga ekipa jo. Nuk ka ende kill. Tash më mbetemi tek pozita e toiletit dhe tek pozita e longut. Shojmë Sinops tjetër tentim, një duel prej ti dhe Salazar që humbët tashmë nga Sinopsi. Slithers in for the scout frag. Oh, GXX nearly nailed him on the jump there. Mafër është edhe Genci për eliminim të kundërshtarit Salazar. Spoton aty paksa GX. Shojmë Flatra është ai cili po jep headshotin e parë nga ekipa jonë, vazhdon Rigon dhe Flatra është krahen me kundërpërgjigje drejt djemve, triple kill nga krahen. Një e kej në duart e Flatrës, një kundër 4, do t'jetë kjo situatë prej Juan Flatrës. Salazar vetëm në hold. Një ndim edhe nga Queenix, jam vetëm në pritje, shihet bashkëtari tyre Nodios që po vjen nga prapa. Flatro vazhdon lojën e tij. Flatro kërkon një tjetër kill. Juan Flatro nuk ka tjetër eliminim. 6-4. 6-4 ky rezultat. Love the read of the situation from Juan Flatro though, realizing as the nade comes in, there would be a brief couple moments where he could just sneak around the back. And if the spray onto the dumpster had have actually yielded the kill, that round was on. That clutch was doable. But there you have it, the screams. Trying to keep calm, mjaft mirë me atë lëvizje Flatro. Këtë clutch që tentoj ta fitoj. Ishte një miss shot në tentimin e dytë drejt kundërshtarit që gjindej në stairs. Tashmë tactical timeout prej ECSTATIC që të sohet loja nga ana e tyre. Në anën tjetër do t'jemi në full eco. T'jemi të përgatitur në raundin e fundit për pjesën e parë. Keep building that CT side buffer. So nice to see the entire team as well looking a lot more fired up, bouncing off one another, supporting each other, the fist bumps. ECSTATIC, the full Danish roster. Vazhdoj me lojë të shpejt në drejtim të midit. Life could change for all 5 of these players. Salazar waiting for the push towards middle, supported by the AK. Tashmë krahen me një triple kill. Rigon dhe Jax që kanë mbet ende gjallë, por jo dha gjatë Nodios nga prapa. Pozita konektorit për pikën e 7. Kundërshtari erdhëm shumë shpejt edhe tek raundi I fundit. Për pjesën e parë. Quite surprising. Seneri 0-11. He was so good on Ancient in particular. Had a very rough map of it so far. Vazhdoj me Rigonin. Bën një hevje të Molotovit tek pozita e shortit Rigon. Një loj të jetë agresive, shojmë një boost nga Nodios dhe Pati me ndimën e krahen. Nga të dyja anët është e blokuar pozita e konektorit. Rrezik I madh, lëshohet një flash, do të kemi një duel drejt djemve. Humbët ai dueli I parë, eliminot Sinopsi, nuk ka kill nga Sener. 2 vdekje të shpejta drejt ekipës son nga ECSTATIC. Afrohet edhe Genci tashmë. Në tentim për ndonjë trade GX. Nuk ka kill, Rigon
Full blind nga supporti kundërtarit Salazar. Ka mbetur vetëm Juan Flatro. One on five has been in so many clutch situations, but this should be a bridge too far. Doesn't have control over the bomb. 50 sekonda këtu për Flatron, kuptohet edhe pozita e tij. Në drejtim të toiletit është Flatro, eliminon të paktën një lojtar Juanita. Although Juan Flatro heroically is trying to fight against the inevitable. Kërkoj edhe një kill tjetër është Krahen me një late pick. 8-4 përfundon pjesa e parë. Do të vazhdojmë me pjesën e dytë në City Side. Guild Eagles. Na duhet raundi I parë. We said they needed to get themselves as big of a buffer as possible. And with the way some of these rounds were going, it looked like it might be an impossible task for them. But ending the half with a large advantage. Pistol rounds have always been a problem though. Por një rikthim, shihet edhe Rikon me vetë besim mjaft të mirë. Kjo I duhet tashmë edhe ekipës son. Presim pjesën e dytë që të filloj. Një statistikë jo dhashe mire se nerit, ndodhen edhe këto, I duhet një rikthim. Ndima e djemve, bashkëlojtarëve, gjithë e dim për Senerin, se çka është në gjendje me bo këtu në mapën overpass. They are so close, Jackie, as they were yesterday against Apex, and things came unraveled. It felt like they had a mental block when the finish line was within touching reach. Vazhdojmë shikues të nderuar, 4 lojtarë të drejtuar për në pasajt. Experience. This pistol. I njëjti play edhe nga ekipa ECSTATIC. Janë vetëm në pritje tek pozita e monsterit. Solo play nga Salazar. Tashmë në playground me vetëm një P250 Salazar. Shojmë Sener do t'jetë tek pozita e APC's në Heaven është Rikon. Flatro shumë mafër me sinopsin tek pozita e shortit. Beretas tek kapitenioni skuadrës. Afro tashmë edhe Salazar tek bashkëtarët e tij në drejtim të bës. Është zonë ekzekutimi. Një nejde e hedhur mjaft mirë I Senerit. Full blind Flatro eliminon aty dysha jon sinops dhe Flatro. Nodjos në Senerin. 5-2. Ardon edhe plenty bombës në pasajt këtu nga ECSTATIC. Kemi edhe një eliminim nga ECSTATIC drejt djemve është pati në Rikon. Ka mbetur vetëm GX. Tom Ginson arrin të gjej një kill të shpejt drejt lojtarit pati. 9-4 going to be the score, Jackie. ECSTATIC have secured both pistol rounds. It was the runs again and again for the bad news Eagles, now representing an organization for the first time. They looked to complete the reverse sweep and make it to the major. Standing in front of them, a Danish squad, so close yesterday. And again today, looking like they are within touching distance of guaranteeing their playstyle injection, sigur se ekipa jon edhe për ECSTATIC. Shpresojmë për një rikthim në City Side. Full Liko tashmë në këtë round 5 USB-a me një stack tek pozita e longut. Në këtë drejtim është vetëm lojtari Krahen, pozita konektorit nga Queenix. Në anën tjetër shumë shpejt arrin të futet edhe lojtari Pati. Full info tashmë për ekipën e tij ECSTATIC. Kuptohet, iStack I djemve. A 10-4 score looking very likely at this stage. Vazhdojnë me plan të bombës to. Kundërtari Salazar. U riktheva për disa arsye personale. Trolli këj bruda jem. Kalle Beliz, Kalle, hajde ma gjoll. Sa janë nis. Është bru jemi live, fatkeqësisht 9-4. Gjej një kill to lojtari Pati. Ka një nejtë hedhur tek Flatro, eliminon Flatro. Vazhdon ekipa jon. Jo ma mire mund të nga lojtari Pati, Seneri është në trejt. Unë s'ka shkësa edhe për disa arsye personale dhe probleme teknike, kështu që tash jam këto gjema për çdo çon që keni mund pyet 350 nivel chat. Vesh vazhdoni brudet. Tre lojtarë është Sener me një save të Mektenit 10-4. Ky rezultat nga ekipa kundërshtare timeout. Timeouti I parë nga Double Walk. We know that T-side can be
explosive. It can be unrelenting. But now they've got to show us it again when the pressure's really, truly on. Një presion I madh lëshot edhe tek ekipa jon, nuk është e lehtë. They've done so much for Guild over the course of the RMR run. Shpresojmë pas këtij timeouti që ta gjejnë veten. Instilling inspiration into his troops. Vetëm këtu dy raundet e para në City Side në këtë moment për full buy do të jenë paksa të vështira, pastaj mund të rikthehet gjithçka. Besojmë fuqishëm në ekipën tonë Guild Eagles. Përfundojnë tashmë edhe sekondat në këtij timeouti. Është Genci në hapin e parë drejt pozitës së midit Jax. Afrohet këtu. Ka një flash të drejtuar në pozitën e midit. Largohet Jax. Pozita e tij në toilet, tashmë në connector do të vazhdoj kundërshtari Queenix. Dy lojtar Pati dhe Nodios në afërsi të shortit. Pozita e IPC-s tek Sener. Dyshja Rigon dhe Flatro do t'jenë në hold të Monsterit dhe Pos. Super nade I Senerit, double damage. Shojmë kuptohet edhe pozita e Flatros. Seneri. Një wallbang aty nga Qaza. Kërkon një kill prej wallbangit Sener. Shojmë Rikon dhe Flatro. Pozita e tyre në water dhe në pillar. Kemi edhe bombën në drejtim të bës tashmë nga kundërshtari Salazar I cili vazhdon lojën e tij. Vetëm një flank që po vjen nga lojtari tjetër Krahen. Do të jetë një lëvizje të jetë rrezikshme për lojtarët e Os, Sinops dhe Gjex. 30 sekonda, Flatro dhe Sener, është vetëm një kontakt nga ekipa kundërshtare. Flatro nuk ka kill, futet aty Pati kundër përgjigja prej Rikon. A do të kemi kill tjetër? Vazhdon Seneri, mjaft mirë. Eliminohet aty nga Salazar. Rikon është ende gjallë. Gjithçka në duart e tij. Rikon nuk ka kill tjetër. Vazhdojmë me Sinopsin. 2 kundër 2. Është në lloj spi kundërtari Salazar. Nuk kemi ndonjë nade. Vazhdon Sinopsi. Double kill. Krahen me lëvizje propa. Përfitot. Kjo kohë dhe ky round nga ekipa jon. Sinops. E dëgjoj të shpresa tona për rikthim të ekipës. Ishte ai kontakt mjaft I rrezikshëm, pa as edhe një info që të lëshojnë ndonjë flash support drejt djemve. Nga Seneri, cili po shëndronte pra në pozitën e tij në APC. E në fund ja dole me Sinopsin. Vazhdojmë me raundin tjetër, nuk ka timeout. 2 Galila 3 Kea tek ECSTATIC. Në pozitën e longut do t'jetë Genci. Në connector vazhdon t'jetë Sinops. E shojmë këtë mundësi të wallbanget nga Sinopsi, por ndalet tashmë Sinopsi. Ndalet nga Queenix. Nuk ka ndonjë damage aty prej Sinopsit. E mendoj një loj solo këto, të paktën të gjejnë një kill Sinops. Shojmë Genci shumë afër në banana këto, lëshohet edhe ky molotov drejti. Vazhdon të bëj hold Genci, tërheqja prapa e kundërshtarëve do të realizohet një B-split përsëri shikues të nderuar. Po përgatiten por në post-side këto ekipa kundërshtarë tashmë kuptohet kjo lëvizje nga Seneri. Një molotov që të përfitohet edhe koha nga Qaza. Seneri afrohet në drejtim të shortit, eliminohet nga kundërshtari Queenix në momentin e papritur. Ja fut atë spray lojtari danes, vetëm Rigon është gjallë, Rigon double kill. Përfitohet koha paksa edhe për Gencin, nuk ka mundësi tjetër këto Rigon. Tërheqje prapa e Gjex. Do të tentoj tjetë deri në fund për një save të apo pas Gjex. Ai presioni Senerit ku lëshua drejti nga pozita Monsterit. E bëri push që të lëvizte drejt shortit. E me atë spray Queenix me 0 info
vazhdoj eliminimin drejti. Pika 11 nga ECSTATIC. Janë vetëm 2 raunde larg fitores. He's got to be the backbone of the team in a round like this. You need him to have an absolutely Është incredible vetëm Genci ai cili Precisely. I mean, think of how Salazar was impacting the first half on his CT side. do të mundohen ndoshta të bëjë një play. Was omnipresent, was peeking short, monster, banana, long, everything you could want from him, and he could also play anchor. Tjetër nga Devil Walk, absorbing all of the punishment. That is what an AWP on this CT side can do. Now, you can also argue that the set plays here from ECSTATIC have been really solid. Their utility's been on point. They've been flashing and smoking off the key angles at the key times. But you're running out of time now. Excuses no longer cut it. You need rounds. Ja në ky replay dhe momenti I eliminimit për Synopsin ishte fillimisht solla në play të konektorit, mjaft mirë dhe Rigon u mundua deri në fund që të ketë kontroll. They're just being slowly constricted and choked out of this game. The boss. A double kill. Second by second. Nuk pat mundësi tjetër as Rigoni e pam ishte edhe shumë larg Genci. Në hold për lëng, tashmë ky full buy po vjen me atë call të Devil Walk. Mos lejohet pika e parazimit nga kundërshtarët danez ECSTATIC. Early utility thrown in, making them think this will be a B play, but in reality, you've got players. Afron për në lëng 2 nga lojtarët e ECSTATIC në mënyrë mjaft të shpejtë, rrezik I madh për ekipën tonë. Ka mbetur në pozitën e toilet Synopsi. Një të resje prapa dhe Flatros, vjen edhe ndihma e Salazar, Krahen dhe Pati, do t'jenë këta 2 lojtarë që po futën tashmë në drejtim të Flatros, vjen të paktën me një info Flatros këtu drejt Synopsit. Le shohim lëvizje mjaft e mençur e Flatros, ka një kill Synopsi, Flatro tentim nga ana e tij, është ende gjallë Juan Flatro. Rreth e kohë tashmë edhe nga ana e shortit, po ashtu edhe Rigon. 4 kundër 2. Full control në outside nga ekipa kundërtare ECSTATIC. Vetëm Sener dhe Gjex do t'jenë në tentim për retake të site-it. But the alternative is that you come into that next round with no AWP, a lack of utility, lack of weaponry. At least hold on to 2 boys. GX. He's posted in Genci, ai cili po afrohet tek pozita e bankës, eliminon të paktën një lojtar Genci. And at that point, count Por your nuk blessings, ka get ende away ku with what you've got. Carry these 2 weapons into the next, because the round itself is long gone. Guild. Duhet të rishet prapa dysha jon tjetër pikë e fituar nga ECSTATIC, tashmë pika e parazimit. Pika e 12 nga kundërshtarët danez. And he goes down, the AWP removed from play. Bro, why are we still even there at the stage of the round? Why are we looking for a kill when the T's are guaranteed another buy? It's so strange. You can see that the pressure is getting to them. You've got to hold on to the AWP in that situation. If you want a chance at 7 unanswered rounds to try and get yourself back into this matchup. Një rezultat jo as I mirë, vetëm një pikë e fituar pra në City Side nga ekipa jon. Tashmë loja agresive është një pirash. Kompletohet të ekipa kundërshtarët futën në mënyrë mjaft të shpejtë. Flatro në close range me Senerin, eliminohet dysha jon. Eliminohet dysha jon Flatro dhe Sener kundër përgjigjja e Rigon me vetëm një kill tentim nga ana e Gencit. Bllokohet edhe Gjex. Synopsi I cili po qëndron shumë afër në short, vazhdon me këtë jump Synopsi. Eliminohet. Kemi vetëm Gencin një one tap aty. Përfundon, ma pa overpass. Vazhdojnë Major pro ECSTATIC, kurse ekipa jon ka dhe një mundësi tjetër, mos të harrojmë, do të vazhdojmë në lower bracket me 6 apo me 5 ekipe tjera, e 6-ta do t'jetë Guild Eagles, ajo e cila arrin vendin e parë do të kualifikohet pra drejtë në Major, nuk do t'jetë lehtë, mbetet të shihen edhe rezultatet pas lojës tjetër që do të mbahet në PGL të Aremarit se kur do t'jetë loja e ardhshme për ekipën tonë, a do të vazhdojmë në ditën e nesërme apo pas nesër me Guild Eagles. E filluam shumë mirë, por danezët u treguan më të fortë në mapën overpass.
Ekipet cilat tashmë kanë arrit në atë lower bracket janë Bad Boom, Astralis, Nine Pandas dhe Fnatic. Do tjetë edhe në lojë tjetër pas kësaj ndeshje, ajo cila nuk do të arritë të gjej fitoren do tjetë ekipa tjetër pas ekipës son, ku do të përballën atë lower bracket. Është një mundësi që të fitoren edhe 2 lojë tjera, pra shikues të nderuar, që ekipa jonë të vazhdoj drejt ëndrrës së madhe. Mbetemi si gjithmonë në suport për djemt tan. Tier 1 events or Tier 2 events just recently at the end of 2023, and in a day where we assembled to look at Astralis play Counter-Strike, Denmark finds 5 new heroes, players unsuspected now making it to Copenhagen. If that is not a great story, that's a story in itself. If you have a heart, you have to appreciate what they've done and what they've just accomplished here. How many people have tuned in to these RMRs, right? And you're looking Mos harroni pra pasorës, më falni, 7 në mbrëmje do të jemi me info të sakt. Do të jemi me info të sakt se kur do të bëhet ndeshja radhës. Ju falenderit gjithë që ishit me ne deri në këto momente që jeni në suport për ekipën tonë Bad News Eagles qysh nga fillimi. 2-3